përshëndetje të gjithve. Kam kënaqësinë sot të mirëpres kryeministrin e Shqipërisë zotin Edi Rama në një takim dhe bërt bisedim me qytetarët për temat e ditës, por dhe për problematikat dhe shqetësimet që na okupojnë në të përditshmen tonë. Gjej rastin që ta falenderoj publikisht për angazhimin dhe kujdesin e veçantë që ai ka treguar për Sarandën, sepse në vizitën e fundit që ka pasur në Sarandë, ne i kërkuam që të kishte, edhe si deputet i Vlorës, të kishte një vëmendje dhe një kujdes të veçantë për Sarandën, dhe ja ku vim sot me premtim të mbajtur edhe për Shëditorën, edhe për rrugën Lëkurës Kanali Çukës, të cilat janë investime mjaft të rëndësishme që do t'i shtohen natyrshëm paketës tjetër të investimeve që do t'a bëjnë Sarandën ashtu si që meriton perlën e jugut, perlën e jonit dhe vendin më atraktiv për turizëm në Shqipëri. Do të përmirësojnë ndjeshëm cilësinë e jetës së qytetarëve, por në të njëjtën kohë do të përmirësojnë ndjeshëm dhe ofertën turistike. Jam i bindur që këto investime dhe kjo mbështetje nuk do të na mungojë siç nuk na ka munguar deri më sot dhe shpreh bindjen e plotë që në vijim sezoni i ri turistik Sarandën do ta gjejë me vlera dhe asete të shtuara. Shumë faleminderit zoti kryeministër. Unë dua t'ja kaloj fjalën deputetit Damian Gjiknuri, i cili ka një rol të jashtëzakonshëm në të gjithë realizimin dhe implementimin e këtyre projekteve, si në qargun e Vlorës dhe për Sarandën veçanërisht. Mirëseerdhe zoti kryeministër. Në fakt un rolin do ta pasoj te ju sepse të them të drejtën, ata që na dëgjojnë duhet ta dinë, un bëra disa llogari para ca kohësh në qarkun e Vlorës të 8 vjet janë investuar 1 miliard dollar. Fal interesimit dhe vëmendjes së kësaj qeverie. Dikush do thotë kryeministri është nga Vlora, prandaj ka bërë këtë. Ne mirë na vjen, po nga ana tjetër, qarku i Vlorës ka një potencial të jashtëzakonshëm turistik, zhvillimor dhe praktikisht me të gjithë ato vepra që po bëhen, ato çka pam dhe çka po konfirmohet për ditë, Vlora, ky qark, pra Saranda, Vlora, gjithë bregdeti shqiptar ka një potencial të jashtëzakonshëm dhe me veprat e fundit të infrastrukturore dhe turistike që pritet zhvillohen, jam i bindur që ky qark do të ketë një rritje të lartë të nivelit jetesës dhe të zhvillimit të ekonomisë. Natyrshëm, unë do ta përfitoj edhe si drejtues politik që këto gjëra nuk mund bëhesh në realitet pa interesimin e qeverisë socialiste, pa rolin e Partisë Socialiste dhe këto gjëra nuk mund merren të mirëqena nëse ne apo shqiptarët gabojnë me votën e tyre. Jam i bindur që ky tren i nisur do të ndalonte, por ne nuk kemi kohë të kthehemi pas. Ne duhet të vazhdojmë përpara. Kështu që ju lutem na mbështesni për të vazhduar përpara, jo për ne, se të gjithë jemi të përkohshëm në politik, por për veten tuaj, për të ardhmen e këtij qarku dhe këtij qyteti kaq mrekullueshëm. Kështu që unë uroj suksese dhe jam i bindur që qytetarët e qarkut të Vlorës dhe të gjithë Shqipërisë do të njëta vlerësojnë këtë. Dhe natyrisht kjo është një mundësi e mirë edhe për të komunikuar me njëri tjetrin, edhe për të thënë një gjë që se kemi bërë mirë, se të pa gabushëm si jemi, dhe natyrisht që edhe gabime kemi, por rëndësishme është që të kemi një komunikim të hapur me njëri tjetrin për të përmirësuar dhe ato gjëra që si kemi bërë mirë. Po të paktën ne mundsojmë të komunikim jo si të tjerët që shifen pasqyrë dhe thonë do bëjmë gjërat mrekullueshme kur nuk kanë janë në gjendje të tregojnë të vëngjisni një gjë e çfarë kanë bërë për këtë zonë dhe për këtë qark. Kështu që unë s'po zgjas më shumë dhe do t'ja kaloj fjalën kryeministit mos gaboj apo mirë, faleminderit Damian, faleminderit kryetar. Faleminderit gjithëve që jeni këtu sot në këtë ditë pushimi së bashku me mua për të bërë një bashkëbisedim të drejtë për drejtë, të hapur dhe për të diskutuar njësoj si në diskutimet tuaja të zakonshme me miq pa doreza, që do thotë nuk do t'ja vlente që të lini diçka tjetër që mund të bëni sot për të ardhur këtu dhe për të folur si për televizor, po themi. Duhet të flasim hapur edhe drejt për drejt. Unë nuk duhet të them sa shumë kemi bërë ne për Sarandën, por duhet ta nis aty ku Damiani e preku pak, që natyrisht që
në këtë periudhë që kemi pasur nderin të qeverisim, jo të gjitha gjërat i kemi bërë si duhet dhe plot gjëra mbeten për të bërë. Prandaj unë dua ta përsëris edhe këtu dhe ta përsëris vazhdimisht atë që mbase e keni dëgjuar në këto komunikime, që edhe Saranda, edhe Qaku i Vlorës, pavarësisht gjithë investimeve që janë bërë, dhe nuk janë bërë pak, po edhe gjithë Shqipëria, jo vetëm në aspektin fizik, por edhe në të gjitha aspektet që kanë të bëjnë me sektorët e jetës vendit, është njësoj, si që janë në këtë moment kantieret e rindërtimit. Pra, nëse doni të dini se si e shoh unë punën që ne kemi bërë dhe si e shoh unë Shqipërinë sotme, do t'ju thosha që të parafyturoni kur e ngrini këtë pyetje, pamjen e kantierit sot të rindërtimit në Thuman, apo në Fushkruj, apo tek Pesmaj në Tiran, apo ku do tjetër në perimetrin e zonës prekur nga Tërmeti, në Laç, në Kavaj, ku faktikisht pamja është krejt e ndryshme nga jo që ishte të nesërme e Tërmetit, që ishte një moment tragjik dhe teje tronditës me rënoja dhe me plag, po ku çka është sot e prekshme nuk mjafton për të nisur jeta cilësore e banorëve. Është janë pastruar rënojat, janë hapur sistemet e punët, puna është hapur puna për sistemet e infrastrukturës nëntokësore, janë vendosur shtresat e konsolidimit gjeologjik, janë hapur themelet e ndërtesave, po ngrihen karabinat, por nuk janë akoma banesa të jetueshme cilësisht. Kështu është situata në të gjithë sektorët. Në arsim, në shëndetësi, në bujqësi, kudo, edhe në qytetet dhe në fshatrat tona. Sigurisht ka territore ku ka më shumë progres, ku progresi është më i prekshëm dhe ku të ardhurat nga ky progres janë të numërueshme, ka territore ku ende progresi nuk është i prekshëm. Ka njerëz plot që e prekin progresin vetë, drejt për drejt, sepse i kanë rritur të ardhurat nga puna, si që janë për shembull të gjithë ata që këtu meren me turizëm, dhe falë ndryshimeve kanë më shumë vizitorë dhe fitojnë më shumë, po ka dhe jo pak njerëz që nuk kanë prekur asnjë ndryshim në zonat caktuara, në fshatrat caktuar, dhe me drejt mund të thonë, ore, dakord, shumë mirë shëtitoret, shumë mirë qendrat e qyteteve, shumë mirë bypasset, infrastruktura, shumë mirë shumë çka tjetër, shumë mirë spitalet e reja, shumë mirë pajisjet e reja për spitale, shumë mirë librat falas, po te unë çfarë ka ardhur? Unë jam njësoj, si që kam qënë, edhe para se të vinit ju në qeveri. Dhe i them këto për të mos krijuar të askush idenë që nuk i di, apo që nuk jam i vetëdijshëm për sa shumë situata tila i bëjnë njerëzit të ndjenë të mërzitur, të jenë edhe të dëshpëruar. Por njëkohësisht besoj që përpara një kantieri ndërtimi është shumë e qartë që puna duhet vazhdojë, që s'ka kohë për pushim, që s'ka kohë për gjumë, që s'ka kohë për të rimenduar që po sikur të kthehemi edhe një herë nga e para, thjesht
projektet janë solide, rruga e nisur është solide, duhet vazhdoj puna. Naturisht, është e letë ta thuash, është më e vështirë, shumë e vështirë ta bësh, dhe arsyeja pse duhet të diskutojmë, jo këtu, por në përgjithësi pse duhet të jemi vazhdimisht në kontakt dhe të kuptojmë, është edhe se si duhet vazhdoj puna. Dhe pa tjetër për të shpjeguar që pse një numër i caktuar gjërash që njerëzit i kërkojnë dhe kanë drejt i kërkojnë nuk është bërë, dhe pse është bërë kjo e nuk është bërë. Për shumë, pse gabojnë ata që thonë nuk na duen ne shëtitore, se nuk do hamë shëtitoret, ne du mbuk. Po në fakt, shëtitoret, të gjitha projekte rinjës urbane, si edhe më shumë buk. Rinja urbane nuk është i projekt estetik. Shëtitoria që do tjetë gati për sezonën e ri në Saran, nuk është një thjesht një transformim estetik i gjithë vijës bregdetare të qytetit. Është një instrument rritje ekonomike. Dhe po të shikojmë shifrat e ekonomisë lokale në të gjitha territoret ku ne kemi ndërhyrë, flasim vetë. Po të shikosh xhiron e të gjithë pronarve apo tregtarve që shfrytëzojnë asetet e lungomarës në Vlorë sot dhe ta krahasosh me xhiron e përpara se sa të ndërtoi lungomarja, nuk ka krahasim. Po të shikosh çmimin e apartamenteve në të gjitha këto territore të prekura dhe të transformuara, të shikosh çmimin e qerave, nuk ka krahasim. Këto ndërhyrje kanë rritur vlerën e pasurisë. Ajo shëtitore që është drejt përfundimit në Sarand, do të rrisë vlerën e të gjitha pasurive. Të gjithë ata që zotrojnë një apartament në Sarand, sigurisht duke filluar nga ata që janë pranë shëtitores dhe shkall-shkall, do të shikojnë që do të rritet vlera e pasurisë tyre. Pra nëse sot e shesin X, fala sa shëtitore do e shesin Y. Sepse njerëzit nuk blejnë thjesht kubaturën e një apartamenti, njerëzit blejnë pozicionin, njerëzit blejnë edhe cilësin e mjedisit rrethërotu. Nuk duhet të zgjatem më tutje, duhet t'ja kaloj fjalën të parit që, ose të parës që do thyej akullin dhe pastaj jam i gatshëm që t'jap të gjitha përgjigjet dhe mendimin e tjerëve që janë këtu. Këtu është edhe Ministri i Financave, të cilës i kemi kërkuar të jetë prezente në Sarandë për të qenë pranë njerëzve edhe në funksion të asaj që si do qoftë është pjesë e domosdoshme punës sonë. Sepse për t'i bërë gjithë këto gjëra, duhet të kesh mandatin që të qeverisësh. Për të pasur mandatin që të qeverisësh, duhet të kesh mbështetjen e njerëzve. Dhe për të pasur mbështetjen e njerëzve, duhet jo vetëm të tregosh veprat dhe aftësin ose idet që ke për të bërë veprat, por edhe t'i jesh pranë tyre. Kështu që edhe ministria është këtu, edhe të tjerët, deputeti tjetër apo kryetari bashkisë është këtu, shumë mendimin e tyre, Damiani pa diskutim, do t'i shterojmë të gjitha ato që do të lindin nga pyetjet tuaja. Faleminderit edhe një herë që jeni këtu bashkë me mua. Ata që janë në ekran duhet thjesht të shtypin sustën dhe të marrin fjalën duke nxjerrë z, se nuk mund t'i... Ata që janë këtu e kanë fare të lehtë që të marrin mikrofonin dhe të flasin. Që kush e do fjalën? Përshëndetje, sekretari ministri. Mirë se erdhët. Përshëndetje të gjithëve, deputet, kryetar, ministre. Faleminderit që më dhatë mundësinë që të jem pranë jush dhe që të jem unë i pari të flas. Unë jam Soraldo Nebo, fajsues i shoqatës turizmit, Ksamilit, rinjve të Ksamilit, tani edhe po punojmë edhe për Sarandën. Është një pyetje që unë do ta bëj
por para se të bëj pyetjen për Ksamilin, por edhe tani po më rrev zemra fort, jo se jam i emocionuar, por jam i vendosur që dua të kontriboj, që gjërat të bëhen në mënyrën e duhur në qytetin tim. Saranda është e bukur, po bëhet më e bukur, faljush, faleqeverisë tuaj, dhe kjo duket, është e dukshme. Por si çdo njeri që do ushqim për fizikun, edhe Saranda do ushqim për mendjen, për shpirtin, që të jetoj më bukur. Dhe unë mendoj, të rinjtë Ksamilit, të rinjtë Sarandës, është moment i duhur që ne të krijojmë një strukturë të menaxhimit destinacionit, të dalim nga frymëzimi ose nga promovimi që bëjnë prindrit tanë, të momente që do vinë turist nuk kanë ku venë. Jo, ne si të rinjtë Sarandës mendojmë që ne duhet të shkojmë te tregu i turistëve dhe jemi të gatshëm e ndjejmë që duhet të ndryshojë diçka. Unë mendoj që duhet të promovohet si rajon, të përfshihet edhe toka e Grumeve, Ksamili, Saranda së bashku, gjithë qytetet e Vlda. Ajo që dua të ndalen dhe që gjithmonë më është Ksamili më shumë. Unë jam i vetëdijshëm që ju kryeministër punoni fort, e dini shumë mirë, jeni në djeni, po unë vetëm thjesht po ua rikujtoj, Ksamili ka nevojë që e përbash shtatë të marrë vlerë, ka nevojë për investime, është një vend turistik që privati po bën shumë, po bën jashtëzakonisht shumë. Ne si të rinj kemi thithur grande për startup-e të vogla, për turin e midjes, turin e mandarinës, por e shohim të pamundur që të kemi qëndrueshmëri kur nuk kemi mbështetjen edhe të investimeve njëkohësisht të shtetit dhe në ritme shumë të larta. Ksamili ka shumë nevojë. Ka shumë nevojë. Është qyteza turistike më e bukur, më piktoreske në Republikën e Shqipërisë, në Shqipërinë turistike. Ka nevojë për vëmendjen tuaj dhe të rinjtë Ksamilit, të rinjtë Sarandës duan një përgjigje nga ju, kur do të vijë kjo vëmendje, kur do të vinë këto investime që ne kemi nevojë dhe jemi të gatshëm të kontribuojmë. Faleminderit. Shumë faleminderit për thyrjen e akullit. Dhe përpara sa të dalë tek përgjigja direkte për Ksamilin, duhet nisëm nga ajo që the vetë që në paketën turistike të Sarandës duhet përfshihen edhe agrumet e Ksamilit. Në fakt, unë do t'ju kërkoja që të shohim pak më tutje, sepse ajo që ne kemi bërë në këtë fazë ka qenë përpjekja për të implementuar hap pas hapi dhe me faza e me prioritete një vizion shumë më të gjerë se sa thjesht dhe vetëm oferta e një qytetit vetëm në gjithë të pellë. Dhe faktikisht çfarë po ndodh aktualisht në zonën e Labërisë lart është shumë rëndësishme të kuptohet që nuk është infrastruktur thjesht dhe vetëm për fshatrat e asaj zone, por është infrastruktur edhe për Ksamilin, edhe për Sarandën, edhe për Vlorën, edhe për Gjirokastrën, edhe pa tjetër për Përmetin, për Libohovën, po edhe për Korçën për mes Ersekës, që dhe thotë që sfida jonë është si të rrisim përmbajtjen dhe cilësin e ofertës tonë turistike duke i dhënë njerëzve arsye për të qëndruar më shumë. Dhe im sot çka ka ndodhur është që kush nisët për Sarandë dhe mbaron aty. Kush niset për Gjirokastër, niset për Gjirokastër dhe mbaron aty. Dhe qofte dhe ata cilët nga Saranda thonë po shkoj dhe një ditë në Gjirokastër, apo nga Gjirokastër thonë po shkoj dhe një ditë në Sarandë, e kanë të mundimshme, sepse duhet bëjnë një rrugë që së është një rrugë e këndshme, me thëmë drejtën. Lëre pastaj, Tepelena, që deri dje,
ishte një xhep fallco ku askush nuk kthehet, gjithë iklin anash dhe madje edhe kalaja e Ali Pashait nuk dukej. Do të duhet ishte shumë i vëmendshëm gjatë rrugës që çive që ka një kala, se ishte mbuluar nga ferrat edhe nga ndërtimet abuzive. Tani me infrastrukturën e labërisë sipërme dhe me lidhjen nga Tepelena poshtë deri lart në Gusmar dhe pastaj poshtë në Kuç dhe në Himar që paro borsh brenda 40 minutash dhe nga ana tjetër me rrugën që është vazhdon puna intensivisht të Kardhiqit, këtu oferta zgjerohet shumë më tepër. Mund të jesh në det gjatë ditës, shkon në mal gjatë mbrëmjesë. Dhe mund të marrësh përsipër një pal pushime, flas për tuajt, po dhe për shqiptarët me stacione që duke përshkuar rrugë fantastike, rruga e Lumit Vlorës, është një rrugë fantastike, nga vipamja e panoramës, e kënaqësisë, rrugët e labërisë, janë rrugë fantastike. Janë gjitha shtigjet pazbuluara të një pjesë Shqipërie që përveç atyre që i kanë lindur dhe janë rritur atje, të tjerët se dim fare që ekziston. Dhe përveç kësaj janë dhe rrugë të një kalimi në stad të ri të marrëdhënies tregtare brenda për brenda të këtyre hoteleve dhe këtyre restoranteve me produktet bio të gjitha saj pjesa ndej që e ka pasur ëndër t'i zbresi produktet këtej dhe për t'i zbritur ato pak produkte që ka nxjerr sepse ka qenë komplet e izoluar, ka pasur një halt pa parë. Kurse kështu produktet atje do të rriten, oferta turistike atje ka filluar dhe do shpërthej në këtë dekadë që ne kemi nisur. Dhe ndërkohë përfitueshmëria nga gjithë ato produkte e pjesës poshtë do jetë fantastike. Tani duke ardhur tek Ksamili, para se sa të vinim këtu, po diskutonin pikërisht projektin e Ksamilit, sepse çka ndodh këtu me shëtitoren do ndodhi në Ksamil, është pjesë të njëjtës paketë dhe faktikisht është siguruar dhe financimi. Dhe së shpejti do të filloj puna dhe atje, kur them së shpejti do të duhen pritur muajt e nevojshëm për të finalizuar projektin e zbatimit dhe po ashtu për gjithë procedurat, sepse njerëzit shumë shpesh mendojnë se puna nis kur shikojnë ekskavatorët. Edhe ja i bindur që tani që ne flasim, ka njerëz që komentojnë aty në faqen time që tani u kujtuat për zgjedhjen. Fakt, shitorja është i projekt që janë nisur 3 vjetë për para. Që kur është negociuar financimi me programin e 4 qyteteve, e 4 destinacionave turistike të veçanta, ku ne kemi përfshirë dhe Sarandën, me mbështetjen e Bankës Botërore. Pas negocimit dhe rënies dakord, dhe këtu është edhe Berzhi i përfshirë, përmes domun Bashkimi Evropian përmes Berzhit dhe vetë Bashkimi Evropian mos gabohem me një grant të drejtë për drejtë për gjithë të paketë, pra janë disa komponentë që i kemi vënë dakord pasi negocimi dhe pastaj kemi firmosur marrëveshjet dhe pastaj janë bërë projekte dhe pastaj janë bërë garat dhe pastaj janë përzgjedhur kompanitë dhe pastaj janë nënshkruar kontratat dhe pastaj fillon puna. Nuk është po nxjerrim ekskavatorët sikur po hedhim çakull në ato fushatë dhe saliut. Kështu që patjetër që e gjitha kjo do të impaktojë Ksamilin. Përsa i përket asaj që the për promovimin e ofertës, tu ka dy elemente që unë duhet i prek. Elementi i parë është që kjo është një punë që i takon bashkisë ta bëjë me ata të rinjë që janë të gatshëm të kontribuojnë. Dhe jo thjesht për t'i nxitur, por për të bërë partneritet me ta, për të mbështetur financiarisht një iniciativë të tillë. Dhe e dyta, ne jemi sot në një fazë shumë interesante, por dhe shumë delikate të arsimit të lartë. Ata po diskutojnë edhe në Gjirokastër. Gjirokastra ka një universitet, tu ju keni një degë.
Dhe ajo që po ndodh sot është që ne përballemi me një numër maramëndës kërkesash nga universitetet për të shtuar programet. Dhe kur i lexon ato kërkesa, mendon me vete, kujt i shërben? Kujt i shërben shtimi i gjithë këtyre programeve? Përveç se rritjes së të ardhurave të universiteteve që do shtojnë numrin student. Është shumë e vështirë ta gjesh ndonjë efekt tjetër pozitiv të kësaj përveç këtij efekti të përkohshëm. Por është shumë e lehtë shikosh efektin negativ të kësaj në afat mesëm kur këta të rinj që do të vinë në universitet që i ka shtuar programet dhe është një universitet gjenerik nga ekonomia, tek gjuha, tek juridiku, tek infermieria, do dalin nesër edhe do jenë si ata të rinjë që janë viktima të kohës kur universitetet ishin me dyert e shqyra dhe kur universitetet private jepi diploma pas një vlerë, që thonë, unë kam mbaruar shkollën e lartë, këtu s'ka punë, unë dua punë, unë nuk kam se të shkoj të punoj një punë tjetër, sepse unë dua të punoj në tani, nëse ne shtojmë programet për jurist, ku do t'i çojmë ne ta jurist? Ne i kemi dhënë autonomi të konsiderueshme universiteteve me reformën dhe faktikisht jemi në një pozicion shumë delikat edhe të dobët në raport me mundësinë për të imponuar çfarë do qoftë dhe nuk duam të imponojmë. Por ama autonomia nuk është vetëm liri, është dhe përgjegjësi. Sa më shumë autonomi ke aq më shumë liri, ke aq më shumë përgjegjësi ke. Kujt i shërben Universiteti i Gjirokastrës përveç se trupës që merë tarifat dhe po përbalet sot me rënjen drastike të numrit. Dhe numri bie në mënyrë drastike për një arsye shumë thjeshtë. Sepse me ato programe nuk gjendot punë. Atëherë këtu universiteti duhet ta mendojë. Universiteti duhet ullet dhe diskutoj dhe të analizoj si mund t'jemi ne atraktiv për tregun e punës dhe se si programet tona duhet të përbalojnë kërkesën që vjen nga tregu i punës. Dhe nëse ne flasim për turizm, nëse ne flasim për administrim biznesi të turizm, nëse ne flasim për te turizmit, për të rinj që duhet të jetojnë dhe të punojnë në vend, dhe nuk duhet të kenë alternativën e parë ikjen, ne duhet të kuptojmë që kjo lidhet ndër të tjera dhe me çfarë është oferta jonë në aspektin e profesioneve dhe të dijeve që kërkon tregu. Dhe patjetër që është e patkonceptueshme që nuk kemi një alarm, nuk kemi një klithëm, nuk kemi një lutje të ndjeshme të universiteteve për të rritur për shembull në mënyrë eksponenciale programet që lidhen me IT-n, të cilat i japin trimë mundësi që pa lëvizur fare nga vendi të punojnë dhe të bëjnë shërbime online jashtë vendit dhe të fitojnë para më shumë se sa rektori i universitetit, po kemi kërkesa për të shtuar programe degësh të cilat në një pjesë madhe tyre e kanë ezauruar për këtë fazë atë që ofron tregu. Dhe këtu, nëse vim të Universiteti i Sarandës, është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Ku shkojnë ata që mbarojnë? Ku shkojnë? Infermieria mbetet një degë ku shtojnë, për një fakt të thjesht që po u bërë infermier, ke një shans të punosh këtu, po ke edhe një shans të shkosh në Gjermani, dhe të tjerët ku janë? Mjekësia pa tjetër, që është, po mjekësia është shumë delikate, për shkak të, se nuk mund bësh universitet mjekësie nëse s'ke spital, nëse s'ke qëndër spitalore universitare afër,
dhe këtu duhet parë një çik më gjerë dhe unë e ngre këtë sepse është e kotë që të kthehemi mbrapa dhe të kufizojmë autonominë e universitetëve. Por ky është i dialog që duhet bërë dhe universitetet duhet i shërbejnë qeverisë, duhet i shërbejnë bashkive me analiza, me studime, me sugjerime për çfarë duhet bëjnë dhe jo më vetes tyre që duhet jenë ata vetë që thonë ore shiko, bëjmë një analizë, të shkojmë pak më larg se sa tek zgjidhja imediate, hajde kërkojmë të rrisim programet, hapim më shumë vende, të marrim më shumë student dhe pastaj se ku shkojnë ata student, është puna tyre, jo. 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 E thash atje në Korçë, po e them prapë, në Korçë sot janë rreth 100 të rinj të identifikuar, mund të ketë tjerë që janë pa identifikuar që janë atje dhe që kanë rroga, i kanë dhënë vetes paga nga 5000 euro. Si duke bërë shërbime online për të tretë jashtë nga kompjuteri i shtëpisë. Ne me Korçën po bëjmë një projekt pilot për kodimin. Me platformën e Shqipërisë 2030 do të kemi një program të veçantë për kodimin, për IT-in, për robotikën dhe për gjitha ato që do t'ju japin drejtë mundësinë që të keni instrument dhe të thonë, "Okej, okay, unë mbarova shkollën, po, nuk ka nevojë fare që unë të dal të kërkoj, o do më kërkoj tregu mua, o unë do futem në treg vetë personalisht, sepse janë sot 2.4 milion vende pune të lira sot, të vitit 2020, ato do shkojnë të urritur në tregun e përgjithshëm, për shërbime që mund të jepen nga shtëpia. S'ka nevojë të rriesh në Londër, për të qenë këtu, e për të shërbyer në Londër dikujt që kërkon dijen tënde. Pa llogaritur pastaj të gjitha kompanitë këtu që kanë nevojë për këto shërbime të tjera dhe edhe kjo që the, promovimi i turizmit, promovimi i atyre elementëve plus që ta bëjnë paketën tërheqëse edhe jo thjesht që s'kan ku shkojnë dhe do vinë këtu, lidhet patjetër edhe me këtë komponent që është komponenti i futjes me dije të reja dhe me aftësi të reja në botën digitale. Sokol, shtype mikrofonin. Po, tani mund të flasë. Përshëndetje, zoti kryeministër. Mirëseerdhët në qytetin tonë. Përshëndetje të nderuar të gjithë që jeni aty. Sokol Mehmeti, vim nga fusha e transportit të udhëtarëve, Mehmeti Trans, turistik, ndër qytetas dhe rreth qytetas. Së gjithë se dhe neve kemi vështirësitë tona, kemi të mira tona, ne janë afruar shumë kilometrat, ne janë shkurtuar nga regullimet e rrugëve, duke u ditur që shpejtësia dhe koordinatat e rrugëve na kanë ardhur nga përqendrimi e rrugëve që janë ndërtuar në këtë afat kohor. Zoti kryeministër, ne vim nga fusha e transportit, kemi një pengesë, jo pengesë, por kemi dhe neve siç duhet për turizmin. Turizmi është lidhur me transportin në ndër qytetas, se kemi lidhje me aeroportet dhe portet e Durrësit dhe rrethet e tjera. Na mungon një terminal, siç është terminali portit, terminale turistike. Duam dhe neve terminalin që ata turistat të mirafrohen me një kulturë, me një edukat, siç kemi dhe autobuzat të mirëqenë, që i përshtatemi transportit në kushte shumë të mira. Gjithsesi, kemi dhe në fushën e transportit, duhet të nëzitojmë dhe pak tunelin, se nga këtë dhe lafin, zoti kryeministër, për tunelin e Skërficës. Në afron shumë e krye qytetin dhe me rrethet e tjera turistike. Gjithsesi, në fushën e transportit, në zoti kryeministër, jemi shumë të respektuar nga qytetarët dhe nga qeveria që na dha ndim në këtë moment të pandemisë në uljen e aksizës e karburanteve që na i njofi dhe karburante të transportet e këto. Vështirësi kemi të gjithë, falenderojmë, duhet të kemi akoma shumë premisa, ne do të nderojmë një transport akoma më të këndshëm, por duam dhe këto pika minimale në transport, që të jemi sa më afër kohës të përshtatshme që mos të shtatin edhe konkurencën, kemi dhe konkurencën të kemi edhe mirëqenie, se nuk kemi vetëm turista, nuk kemi vetëm qytetar shqiptar,
po kemi edhe turista që transportojnë, që vinë në zgjedhin transportin tonë në qytetin tonë. Falenderoj, zotë kryeministre. Faleminderit, Sokol. Bashkia e Korçës ka bërë një terminal modern me standarde absolutisht europiane dhe e ka bërë vet në bashkëpunim me një sipërmarrës. Ka disa mënyra për ta bërë këtë, por unë besoj që të gjitha bashkitë, edhe bashkia e Sarandës e ka mundësinë ta bëjë terminalin modern të autobusëve vet ose me sipërmarrje ose me fondin e zhvillimit. Mjafton që ta vendos këtë në prioritetet e veta, të fokusohet tek bërja e projektit dhe pastaj besoj që edhe financimi gjendet, sepse është një investim jo shumë i vogël, po dhe jo aq i madh sa që të mos jetë realizueshëm. Kështu që mbase kryetari i bashkisë ka nisur të punojë në këtë drejtim, po unë mendoj që nuk do të jetë vështirë absolutisht që të ndërtohet një terminal autobusësh dinjitos. Dhe jam shumë dakord me ty që nëse duhet një terminal autobus, duhet kudo, po nëse duhet një terminal autobus më shumë se kudo është në Sarandë, pasi fluksi i turistëve që vijnë këtu dhe numri i autobusëve që hyn e dalin në Sarandë është më i madh se sa në çdo vend tjetër përveç Tiranës. Është, doja ta sqaroja Sokolin, zoti kryeministër, që është pjesë e paketës së Bankës Botërore nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit, është projekti gati edhe për terminalin dhe për vend parkimin e autobusave jashtë qytetit në fshatin 6. Kështu që e kemi diskutuar me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, jemi në fazën e projektimit dhe presim. Okej. Okay. Ndërkohë, fole për tunelin, punë më kam pyetur disa njerëz vazhdimisht dhe faktikisht puna në gjithë aksin e Kardhiqit vazhdon. Edhe në të gjitha pikat ka avancim të rëndësishëm të punimeve. Kështu që keni duruar shumë vite për atë rrugë sepse është premtuar pafundësisht edhe është vënuar pafundësisht, është inauguruar nuk di se sa herë, po aq pafundësisht dhe kurrë nuk është marrë seriozisht. Ne kemi marrë shumë seriozisht, puna vazhdon intensivisht dhe sigurisht që në afat do të arrim të përfundojmë edhe atë vepër, sepse është shumë strategjike si vepër, jo vetëm për Sarandën, po dhe për atë që thash më parë, për të gjithë këtë perimetër fantastik të një Shqipërie që në pjesë më të madhe nuk e njeh njerëj. Dhe këtu kanë parasysh gjithë pjesën e brendshme midis pikave që janë të mirë njohura si Saranda, Gjirokastra, Vlora dhe kthimin e gjithë kësaj zone në një park natyror tematik ku me zhvillimin e agroturizmit, me zhvillimin e bujtinave, me zhvillimin e aktiviteteve që do të stimulojnë edhe rinin për të përfshirë në këtë tila procese transformuese, do bëhet shumë atraktiv. Kështu që, Sokol, edhe pak durim, ti e di shumë mirë që për t'i bërë kilometrat e nevojshme, duhet kohë. Mund të arrisësh shpejtësinë, por duhet të arrisësh aq sa të jesh dhe i sigurt që arrin destinacion. Kështu është edhe rruga e zhvillimit, do kohën e vet. Normale. Ju falenderoj. Po. Kush do të ndërhy? Jepja vajzës këtu. Përshëndetje. Jam akoma studente. Afro pak më vonë. Jam akoma studente.
por do doja që të shprehja si fillim pëlqimin tim për punën tuaj, sidomos të kryetarit të bashkisë të vendit ku unë jetoj. Dhe të jap kontributin tim si në vendin ku jemi, por pse jo dhe në vende të tjera. Nuk ke pyetje. Atëre po Loreta, unë po ju lexoj emrat se s'kam si e bëj ndryshe. Loreta shtype mikrofonin. Po, përshëndetje. Si jeni? Unë jam Loreta. Kam mbaruar studimet e larta para 5 viteve në Tiranë dhe më pas si shumica e të rinjve emigrova jashtë, tentova për një jetë më të mirë, por arrita në përfundimin që është më mirë të jesh në vendin tënd, të bësh dikush në vendin tënd. Unë dua t'ju pyes cilat janë politikat e qeverisë Rama për të rikthyer të rinjt në Shqipëri dhe në lidhje me punësimin e këtyre të rinjve. Në qoftë se ju keni ndonjë Nëse mund të pyes ti konkretisht me çfarë merresh tani që e kthyer në Shqipëri? Unë kam vetëm 5 muaj që jam rikthyer në Shqipëri, sidomos tani me këtë pjesën e Covidit që ne na duhet të jetojmë, është pak e vështirë për të ndërmarrë një hap për të krijuar një biznes. Sepse ka shumë risk. Kështu që konkretisht unë jam në kërkim të një pune. Kjo jetë është e guximtarëve, Loreta. Kështu që edhe risku duhet marrë me rezervë, ndërsa kurajoja duhet fuqizuar. Unë besoj se kam guxuar që po eci kundër rrymës. E kuptoj. Tani, s'pari njerë, unë nuk hytë e kata që vën kujen për faktin që shqiptarët zgjedhin jo vetëm të qëndrojnë këtu, po edhe të largohen në destinacionet tjera për të provuar veten, për të sfiduar veten, për të arritur diçka më shpejt dhe sigurisht për të fituar më shumë se sa çdo të fitonin këtu. Shqiptarët kanë ikur gjithmonë përveç se në kohën kur Emir Hoxha i mbylli në bunker. Shqiptarët kanë ikur qysh në fillim të viteve 90, ikin dhe do vazhdojnë të ikin siç janë kthyer, kthehen dhe do vazhdojnë kthehen. Trendet janë historike. Kjo fazë është një fazë e një trendi historik, jo vetëm për shqiptarët, po për të gjithë ata që dolën nga mbrapa perdes hekur të luftës ftohtë. Disa i kanë pasur ato kulminacionet pak më parë, disa pak më pas. Por në fund të ditës unë e kuptoj shumë mirë një të ri në një fshat që thotë unë nuk kam kohë për të pritur, unë nuk mund të pres 10 vjet e 20 vjet që Shqipëria të shkojë në ato parametra që të më ofrojë dhe mua këtu atë që më ofron në një vend tjetër. Prandaj unë po ikë. I kuptoj shumë mirë. Dhe këtë trend nuk ka parti politike, nuk ka qeveri, nuk ka kryeministër, edhe sikur të bien nga qielli këta, që nga qielli nuk bie njëri, që ta ndaloj. Ndërkohë, ka shqiptarë që kthehen. Unë në Gjirokastër takova një çift, një gjirokastrit, Gjergji, me një greke, Dimitra, me cilën ishte martuar dhe kishin vendosur të ktheheshin. Dhe çka kishin bërë? Kishin marrë një Renault në qafën e pazarit, komplet Renault, dhe kanë kthyer në një nga destinacionet më të bukura të qafës pazarit, një lokal me disa dhoma, dhe punojnë aty. Dhe çfarë më tha Gjergji? Atë që unë e di shumë mirë, kur them që agroturizmi dhe rjetëzimi i shpive tradicionale është biznes që çdo emigranti që kthehet apo që investon kursimet e ti
aty pa u kthyer i jep më shumë se sa që jep puna atje ku është emigracion, gjithmonë duke pas parasysh një punë zakonshme, jo punë që mund të jenë s'po flas për shqiptarë që punojnë në Silicon Valley apo për shqiptarë që punojnë në rangje të larta si mjekë, si avokat. Ata nuk janë shumica. Unë flas për shumicën shqiptare. Dhe investimi në këtë drejtim është absolutisht sukses për çdo njeri që kthehet. Po dhe për çdo të ri që ri dhe thotë që dhe pret që shteti të vijë dhe t'i japi punë. Shteti nuk mund të jetë përgjigja e punësimit. Në kuptimin e punësimit në shtet. Shteti duhet të krijojë më shumë hapësira dhe më shumë mundësi për të gjithë dhe po të shohim për shembull projektet e mbështetjes në bujqësi, në agroturizëm, janë projekte suksesi dhe sot Shqipëria është nga vendi që ishte i fundit në rajon për thithje fondesh nga Bashkimi Evropian për bujqësi në Shqipëri. Pse? Qoftë falë riorganizimit që i kemi bërë ne gjithë mekanizmit, po qoftë falë dhe këtyre njerëzve që janë përgjithsisht të rinj, një pjesë e tyre janë të kthyer nga emigracioni, që nuk rinë presin shtetin. Shkojnë te toka e prindërve, bëjnë projektin e duhur, marrin parat mbështetje dhe bëjnë sukses. Kështu që krijimi i vendeve të punës do të vijë nga sektori privat. Shteti nuk krijon vende pune, në kuptimin që rrit rroga, rrit vende me paga në shtet. Në ato, shteti ka nevoj për një numër X të punësuarish, që aty vazhdon lufta jonë për të pasur një administrat të besushme, një administrat me që ditë shërbej dhe jo një administrat që ka ndikime dhe ka ato lidhje dhe veta politike që bëjnë jo performuese, jo një administrat me kryshje, me dajalar. Ke i bërë shumë të drejtim, po unë jam shumë i vetëdijshëm që ka plot akoma bishta dhe bubuzhela në administrat, po kjo do të kërkoj kohën e vet. Ama nga ana tjetër është krijimi i vendeve të punës. Këtu në Saran, tani ne kemi perspektivën e një porti të ri turistik, jo më larg se sa te Kodra që shohim apo jo. Porti i ri turistik do të jetë një investim disa qindra miliona euro që do të kërkoj jo thjesht vende pune punëtor për të ndërtuar, por do të kërkoj edhe shumë vende, do të kërkoj edhe shumë forca pune për të administruar. Dhe ajo do të jetë një mundësi punësimi sigurisht për plot të rinj që din gjuhëtuaja, për plot të rinj që janë të vullnetshëm për të marrë pjesë në aventurën e një infrastrukture mikprice të standardeve më të larta me 5 yje e kështu me radhë. Dhe po kështu, besoj që rritja e mëtejshme e kapaciteteve turistike të Sarandës do kërkoj pikërisht të gjë. Tani çfarë kemi në nevojë? Ne kemi nevojë jo thjesht për kamarier, por kemi nevojë për menaxher, kemi nevojë për administrator të cilët ta çojnë në një nivel tjetër industrinë e mikpritjes. Për çfarë ankohen të huajt që vinë në Shqipëri, edhe që vizitojnë edhe Sarandën. Për çfarë ankohen? Nuk ankohen për bukurinë e munguar, sepse mahniten nga bukuritë e vendit tonë. Nuk ankohen për detin edhe për diellin dhe për ërën. Ankohen për shërbimin. Ankohen për shërbimin. Rritja e cilësisë së shërbimit është sfida e gjithëve. Nëse duam që të rrisim të ardhurat, nëse duam që Shqipërisë të mos i dal nami që atje është një mrekulli, por nuk të shërbejnë mirë, por t'i dal nami që atje është një mrekulli dhe të shërbejnë në mënyrë fantastike. Dhe nëse më lejon, në këtë kënd duhet ta shikosh të ardhmen tënde dhe në këtë kënd duhet mendosh që ti të kesh diçka të posaçme për t'ia ofruar tregut që është këtu. Ti të jesh në gjendje që ti jesh bindse për një operator turistik që ti je zgjidhja më e mirë për të administruar atë biznes që ai ka.
ose të krijosh vetë një biznes të vogël. Ne tashti kemi bërë biznes në vogël me zero. Zero taksa, nuk ka, nuk ekziston në rajon që biznes i vogël të ketë zero tatim fitimi, zero të vëshë. Vetëm hape një aktivitet edhe thjesht punso vetën tënde, punso dikë tjetër, paguaj sigurinë shoqërore dhe shëndetësore se ato janë për ty, si janë për shtetin dhe bëj biznes. Pra duhet menduar në mënyrë proaktive. Unë e di shumë mirë që në rast se ti s'ma thua, dikush tjetër mund të thotë ndërkohë që flet, po mirë. Dakord, unë duhet të shkoj të ofrohem në tregun privat, ndërkohë që në X drejtori është Xhaxhaj, është Mbesa, është Kunata, është Halla. Në rast të tilla jam i bindur që ka dhe këtu siç ka kudo. Por sidoqoftë, fakti që ka të tilla është një arsye që ne këto raste t'i eliminojmë hapasapi. Nuk është një arsye për ta kthyer administratën në një ofertë punësimi, gjë që është bërë me vite në Shqipëri, dhe për këtë arsye Shqipëria ka humbur kohë pa fund në ndërtimin e një administrate serioze. Një administratë serioze nuk ndërtohet për 4 vjet, nuk ndërtohet as për 8 vjet. Një administratë serioze kërkon realisht kohën e vet për të ndërtuar. Dhe ne shikojmë Gjermaninë. Gjermania administratën e vete ka qysh se nuk mbahet mend. Në Gjermani kur ra nazizmi dhe erdhi demokracia, sekretari i përgjithshëm i kancelarisë gjermane qëndroi aty, ai që ishte me Hitlerin. Vazhdoi qëndroi aty sekretar i përgjithshëm sepse ishte administratori i qeverisë gjermane. Ktu ne kemi kaluar në për situata haxhishamiliste. Hajde njëri fshije mblidh në Gjirokastër, më thanë që në një institucion kur kishte ndryuar një parti, ishin hequr njerëzit me letër me vrim. U krijuar një koalicion, u hoqën me letër me vrim. Se ju jeni tanët, tash ne nuk po ju vëmë juve gishtin, se ju jeni gjithësoj, po tash do vëmë letër me vrim, se gjysma juaj do ikni, se do vinë katë partisë tjetër. Si mund të bëhet shtetë kështu? Dhe si mund të kërkohet sot që gjërat të funksionojnë perfekt kur mekanizmi i ri ka filluar të ngrihet vetëm në 7 vjet? Do kohën e vet. Ju faleminderit. Po ndize mikrofonin Çipa. Po, faleminderit. Zoti kryeministër, mirë se erdhën në Sarandë, ditë e bukur sot për parkun dhe shkoa për bashkëbizetime dhe padyshim që shijojmë gjithë. Zoti kryeministër, në fakt, unë si përfaqësuesi i biznesit privat në industrinë e turizmit, por edhe si kryetari i shoqatës së industrisë së turizmit Sarandës, konstatoj dhe padyshim kjo është e vërtetuar katërcifërisht se Saranda ditë e fundit i është kthyer idesë turizmit blu, e cila lidhet me ekonominë e detit padyshim. Personalisht dhe në emër të grupeve të interesit e përshëndesin këtë ide, madje përshëndesin faktin që ju e filloni këtë projekt me qelin në Sarandë. Është e vërtet që Saranda gëzon sot një shëtitore që ka ndëruar, është një shëtitore e cila është pasaporta e qytetit tonë, por do të doja ju lutem kështu edhe në mënyrë tradicionale, do thoshja se ne kemi 2 ose 3 kërkesa, me gjitha të kërkesa e tretë u përmend për jush në lidhje me portin e Sarandës, por do fokusohem dhe të 2 kërkesat e tjera, të cilat janë kërkesa jetike dhe janë kërkesa të radhës. Një parantezë, ju lutem, kështu edhe për të krijuar një klim pozitive, Sarandiotët lidhjet me të bukurën janë të hershme, pra lidhjet e Sarandiot me të bukurën janë të hershme, dhe duhet të bukurën. Mirë po, ndodhë fenomeni që është e ajo femra e bukur, ku të gjithë meshkujt kërkojnë të qëndrojnë pranë, mirë po nga bukurie saj nuk tentojnë të përkë se kanë frikë atë shka kjuet refuzim.
Dhe në rastin konkret, me Sarandët është menduar shumë herë, është menduar për çdo gjë, por sot shohim që realizohet një projekt i cili në fakt na përfaqëson. Po kaloj të dy pikat të cilat lidhen si kërkesë në emër të qytetarëve tan. Një nga pikat, zoti kryeministër, është fakti se porti Sarandës prej kohësh ne kemi kërkuar që të zgjerohet, dhe të zgjerohet se kërkon vetë industria e turizmit, në fakt e kërkon industria e turizmit për faktin se kapaciteti i turistëve është rritur. Unë personalisht jam nga një nga pionerët e parë të cilët ku jam involuar në industrinë e turizmit, madje marrëdhënie me detin. Ju përshëndes dhe ju përgëzoj në lidhje me politikën e cila është implementuar tre vitet e fundit lidhje me karburantin paksis, dhe si pasoj kemi parë një rritje të jakteve, të cilat përveç se faktit që ato furnizohen me naftë në Shqipëri, po bëjnë dhe një reklam të padukshme dhe të qëndrueshme në botën perëndimore, dhe rezultatet e sot me këtë që unë po shpreh e vërtetojnë, dhe për të bërë shumë qartë, do të kërkonim prej ju, zoti kryeminist, meqense është dhe koha, zgjerimin e portit, ashtu siç e përmendët, të paktën dhe 200 metra, të paktën dhe 200 metra, se është jetike për Sarandën dhe jo vetëm, por do të jetë ajo çka Saranda në fakt do të bijetoj. Në atë që ne quajmë konkurrencë për vazhdimësinë e turizmit. I gjithë bregdeti po merë një zhvillim. Ne do të duhet të ruaj, të mbështesim atë që ka bëjmë sot, por të marim masat edhe për të armen e shpejt dhe të armen e largët. Kjo ishte pike parë. Pike dytë, zoti kryeminist, është fakti se ka një kërkesë që mendoj se edhe nga ana psikologjike do të ishte support për gjithë nismëtarët të cilët merren me detin. Pra, anijet të cilat janë në shërbim të turizmit, por edhe ajo pjesë e anijive të peshkimit, të cilët padyshim luajnë rol kryesor në turizëm, kanë një kërkesë dhe urojnë që të realizohet sa më shpejt, që nafta ose karburanti të merret paksis. Mendoj kështu si ekonomist jam në profesion, mendoj se shteti nuk do të ketë ndonjë humbje të madhe në rast se krijon një situatë të kësaj natyre, edhe për këtë kategori. Të paktën është një mënyrë që ne propozojmë dhe e kemi menduar se si mund të lehtësoni dhe uroj të jetë një realitet i shpejtë. Fakti që politika dhe vendimi fundit në lidhje me certifikimin, edhe me certifikimin më saktë, të anijeve të cilat do t'i përshtatet ligjit të ri, do të bëjë të mundur dhe kontrollin e situatës në fjalë dhe padyshim edhe certifikimin ose mundësinë e marrjes së karburantit pa aksiz. Dhe treta, e cila është dhe simbolike, zoti kryeministër, kisha e 40 shenjtorëve është pasaporta e Sarandës, është identiteti i Sarandës. Dhe sa kryeministra kanë kaluar të pak të 20 vitet e fundit që unë do të ishë në Sarand, është folur, është dëgjuar, për s'kemi par asë një ndryshim. Mendoj se do të avërsoj çdo sarandjot jashtë zakoni shumë, edhe ju, zotri, i cili keni lidhje të ngushta me artin, besoj se do të fokusojni të kjo pjesë, dhe i bie që të merim vetëm një herë me këtë menastir, dhe ju në vazhdimësi. Ju falenderoj për vëmendjen, dhe mos harroni se Saranda është qyteti i cili mirëpret çdo kryeministër, e përcjell në gjumë që e kërkon çdo ministër, por edhe çdo kryeministër duhet të lëri shenjat që i takojnë për qytetin tonë Sarandës. Faleminderit. Të falenderoj shumë, i dashur. Spari një herë faleminderit për mirëpritjen. Kam bërë një llogari mendimin e kolegëve dhe faktikisht për qarkun e Vlorës llogarinë e kam bërë mendimin e Damianit dhe disa kolegëve të tjerë dhe më rezulton që kam bërë më shumë vizita dhe më shumë kilometra në për Shqipëri sesa të gjithë kryeministrat dhe shtetet shqiptare të marrë së bashku që nga viti 1912, kuptohet që ata kanë pas kushte më të vështira. Dhe në Vlorë dhe në Sarandë dhe në Labëri dhe në gjithë këtë territor, besoj që kam ardhur më shumë se gjithë kryeministrat e tjerë të marrë së bashku dhe jo për
të ngrohur në diell, po pikërisht për të dëgjuar, për të ndjekur punën e tyre. Them këtë vetëm për një fakt, që jam shumë i vetëdijshëm për çfarë nuk është bërë ende dhe për sa shumë ka për të bërë, sepse e njoh territorin pëllëm për pëllëm, edhe duke qenë shumë i lidhur me territorin, por edhe duke ndjekur në vimësi reagimet e njerëzve, edhe në faqen time sociale, që jam i vetmi kryeministër që merrem me ata që bëjnë komente. Këtë në fakt e bëj pa me duke dëgjuar vazhdimisht këshillën e kundërt të Damianit, që pse mor burr merresh me këtë punë. Vetëm për të ndjerë pulsin, edhe për të qenë prezent. Tani e kuptoj shumë mirë atë që thua, po ki parasysh që ka dy gjëra që ne duhet bëjmë dhe do bëjmë. E para është porti turistik. Porti turistik ka një potencial që mund ta kthej Sarandën në një gjë krejt tjetër nga kjo që është sot. Sepse është një investim disa qindra milion euro e para, që do të thotë injektim i një shifre të konsiderueshme në ekonominë kombëtare, por patjetër me një impakt madh në ekonominë lokale këtu. E dyta, ka një potencial të jashtëzakonshëm për t'i vënë në dispozicion të qytetit në radhë parë të gjitha ato që preke si masa që kanë qenë ndihmëse në një volum shumë të madh. Pra nëse këtu jahtet janë shtuar, dhe është vërtet, por janë shtuar sepse thjesht kanë ardhur që të furnizohen, dhe për të furnizuar kanë qëndruar edhe një natë apo dy netë, dhe pastaj një pjesë e tyre unë kam dëgjuar dhe vetë historira që duke qëndruar një natë e dy netë janë impresionuar nga se kanë dalë qytet, kanë vajtur, kanë parë. Me portin turistik do vinë dorin aty. Dhe do vinë dorin aty jo vetëm gjatë sezonit verës, por dorin aty dhe në dimër, sepse do parkohen aty. Dhe në çdo jaht që parkohet ka njerëz që duhet rrin aty dhe të kujdesen. Kështu që hotelet dhe restorantet do kenë një komunitet konsumatorësh të huaj, të cilët janë të shumë mirë paguar, sepse janë si edhe dërgatat e ushtarëve në përfront, që rrinë aty, dalin qytet. Dhe nga ana tjetër, uroj që këtë herë tjetë, se nuk është asë e treta, po është e disata dhe tjetë e vërteta, që më në fund, në ditën vijim, ne do kemi fitusin e garës për aeroportin ndërkombëtar Vlorës. Që do thotë që gjithaj procesi të mërshëm, blokimi dhe vonesash dhe ri startimesh të garës si pasoj e Covidit, që faktikisht i blokoj konkurentët dhe atat interesuar në anën e Bashkimit Evropian, për shkak se Bashkimi Evropian vuri kufizim për dhënien e kredive nga bankat për investime të reja jashtë Bashkimit Evropian në fushën e industrisë aeroportuale, të mbaroj dhe ne të kemi fitusin dhe të fillojmë negociatën për të lidhur kontratën dhe për të filluar më në fund ndërtimin e aeroportit Vlorës. Momentin që ne do të kemi fitusin dhe do të lidhim kontratën, do të lançoj me një herë garën për aeroportin e Sarandës. Dhe unë kam shumë besim, aeroporti i Sarandës është standardisht do të jetë një aeroport ndërkombëtar, por është një aeroport me një përmas më të vogël dhe është një aeroport mirëfilli turistik. Nuk është një aeroport ndërkombëtar komercial siç është Tirana apo siç është Vlora, por është një aeroport mirëfilli turistik. Dhe me siguri do të jetë një vlerë shumë e madhe shtuar në drejtimin që ti shpreh atë shqetësim. Përsa i përket çështjes së akcizës, keni parasysh që ne nuk mund të shkojmë përtej
limitit të mundësive tona dhe nuk mund të bëjmë gjëra që të tjerët asi mendojnë. Pse e them këtë, sepse kemi bërë shumë lehtësime. Ne jemi i vetmi vend rajon që biznesin e vogël e ka me zero taksë. Ska taksa fare. Tani bëm lehtësimin për akcizën, jo vetëm për akcizën, për taksën e qarkullimit edhe për taksën e mjedisit të naftës për fermerët. Kemi bërë lehtësimin prej kohësh dhe na ka dhënë goxha impakt të heqjes aksizës naftës për peshkatarët. Kemi bërë lehtësimin të heqjes për anijet turistike. Me ligjin e ri që kemi kaluar në parlament, i kemi dhënë një hapësirë shumë të madhe dhe jam shumë dakord me ty që ligji do t'japi rezultate të rëndësishme në thithjen e këtyre instrumentave të zhvillimit të ekonomisë së detit. Kështu që për atë që më thua për akcizën për anijet për kroçera dhe kujtun ato të tjera, është diçka që nuk ta jap dot përgjigjen tani, po nuk po e pyes këtu ministrin e financave se unë e di përgjigjen e saj, por do ta shikojmë edhe mbase ka një hapësirë, po për momentin unë nuk shoh hapësirë që ne të shkojmë deri në këtë pikë. Nuk kam dalë në këtë cikël bashkëzbatimes as për fushat, as për të bërë premtime. Ne sigurisht do shkojmë në zgjedhje, se zgjedhja është detyrim, por ne nuk kemi, nevojë të premtojmë se si do ulim prodhimin e qumshit për të rritur prodhimin e djathit, siç bën Partia Demokratike. Ne kemi nevojë që të ballafaqojmë me njerëzit çfarë kemi bërë, të përpiqemi të kujtojmë se nga jemi nisur, jo për t'ju thënë njerëzve shikoj se kemi bërë një mrekulli, se kemi bërë asnjë mrekulli, por për t'ju thënë njerëzve që rruga është kjo. Nuk ka kohë për pushim, nuk ka kohë për gjumë, nuk ka kohë për të kthyer mbrapa, duhet të vazhdojmë përpara. Dhe njëkohësisht, shumë shpejt, për t'ju vënë përpara platformën, atë vizionin të Shqipërisë 2030, në mënyrë që të kuptohet se ku po drejtohemi dhe si të gjitha hapat që po ndjekim nuk janë hapa të ndarë nga njëra tjetra. Nëse dikush shef që po bëhet rruga Guzman Kuç, nuk duhet ta shoh këtë si një gjë që ne bëjmë të ndarë nga ideja që kemi për zhvillimin e Sarandës, apo për zhvillimin e Gjirokastrës, apo për zhvillimin e Përmetit. Nëse dikush sheh që po bëjmë rrugën e Thethit, nuk duhet ta shoh si një gjë të ndarë nga plani i zhvillimit të turizmit malor dhe kështu me radhë. Pra janë ndërhyrje agopunktuale që ndihmojnë energjizimin e të gjithë organizmit të ekonomisë edhe të vendit. Dhe e fundit, për sa më the për kishën, ne kemi diskutuar dhe kemi rënë dakord bashkarisht, sepse diskutimi ka filluar prej disa kohësh që i japim Sarandës një muze arkeologjik, sepse Butrindi është aty dhe është një aset kulturor botëror, por jo të gjithë vinë dhe shkojnë deri në Butrind. Dhe përveç se jo të gjithë vinë dhe shkojnë deri në Butrind, ata që vinë në Sarandë, po edhe fëmijët, edhe vizitorët nga Shqipëria të gjithë, nuk kam se mos ta kenë një muze arkeologjik këtu. Dhe ish paterniteti, që është dhe i godin shumë e bukur nga pamja arkitektonike, është një vënd ideal për të pasur një muze arkeologjik, dhe pastaj me parkun e Butrindit mund të bashkëpunohet që të kemi eksponate të caktuara aty dhe t'i japim një, si thuash, një paradhom, po themi, atyre që vinë, dhe kush do pastaj të shkojë edhe në Butrind duke parë këtë, ta bëj këtë gjë. Pra, e them këtë për të thënë që jam shumë dakord me ty, faktikisht, që edhe kisha lart duhet kthyer në një aset fort të paketës. Rruga ka shkuar atje, po gjithsesi nuk është e standardeve që kërkon ti, se ndryshe nuk do, por edhe vet kisha duhet ndriçuar bukur etj etj. Kështu jam shumë dakord. Shpresoj që kryetari i bashkisë ta kenë mbajtur shënim këtë kërkesën tënde.
Po. Përshëndetje, zoti kryeministër. Jam Asim Çanaj nga Saranda. Përshëndetje. Pensionist. Kam kryer detyra në sektorin e sigurisë, kryesisht në policinë e shtetit dhe të Kufirit. Kam ndjekur me vëmendje zhvillimet dhe problematika që ka patur dekadën e fundit problemi i detit. Dhe doja të dija diçka më shumë, duke ju drejtuar një pyetje. Si janë marrëdhëniet me Greqinë dhe çfarë do të kërkojë Shqipëria në gjykatën ndërkombëtare, pasi Greqia i ka publikuar vendimet e saj tash. Faleminderit. Cilat vendime ka publikuar Greqia? Lidhur me aktet që ka dhënë në parlament për problemet e zgjerimit nga 6 milje në 12 milje, që është e drejtë e saj, sigurisht, po lidhur me zhvillimet që bën për ngushtitjen e kanalit korpusit që lidhet me ne. Nuk ka asgjë të tillë dashur sim në vendimet që ka marrë Greqia. Dhe e them këtë sepse vendimet e Greqisë që këtu janë keq interpretuar masivisht janë vendime të cilat nuk kanë lidhje me çështjen e detit mes nesh dhe Greqisë për një arsye shumë thjesht. Sepse këtu nuk janë milje të nevojshme për të shtrirë 12 milje. Që Greqia të shtrihet 12 milje duhet të vendos kufirin në Memalijej. E pastaj gjithë ekonominë e detit ne duhet ta spostojmë në Virua. Nuk ka. Do nuk di sa herë dhe si duhet ta përsëris. Nuk ka mundësi që as Shqipëria të shtrihet 12 milje dhe të ushtroj të drejtën e saj nga këtu e në Greqi, as Greqia të shtrihet 12 milje. Në qoftë se Greqia shtrihet 12 milje, i bie që ne këtu që edhe ti atje po flet nga Greqia. Në ku ndodhesh tani në këtë moment? Në shtëpi. Po. Ku e ke shtëpin? Këtu në Saranë, Lagjan 4. Jo, si e në Saranë, si pas lajmeve dhe këtyre vendimeve janë Greqi. Jo, jo, unë e di e zotë i kërëmi. Në marë fund, nuk jenë në Sarajevo. E di dhe distancën sa është në disa hamës. Dhe ne këtu nuk jemi në një platformë, asa ato palate nuk janë palate, janë të gjitha pjesë e detit. Në ne jemi në detin e Greqisë këtu, si pas atyre vendive. Pra është një absurditet i gjithi. Dhe që ta sqaroj dhe një herë tjetër, që zbesoj se dhe dhe mjaftushme, duhet sqaroj prapë. 12 miljet janë një drejt e gjithë se cilit shtetë. Greqia ka ushtruar të drejtën e vetë. Deti jonë, ti e di shumë mirë, nuk fillon në Butrintë. Apo jo? Një pjesë e konsiderueshme deti jonë është Matan. Apo jo? Dhe Matan ka Greqia hapësirë për të ushtrirë 12 milje në raport me Italinë. Pra në atë pjesën që ata u morën vesh me Italinë për të vënë kufirin atje. Aty ku dhe konventa e thotë shumë qartë që kjo e drejtë ushtrohet aty ku është mundësia. Pra ku është mundësia fizike. Asnjë shtet nuk mund ta ushtrojë këtë të drejtë arbitrarisht. Se bën dot. Nuk e bën dot. Nëse s'është mundësia fizike. Shqipëria ka ushtruar këtë të drejtë në vitin 90 me 6 milje. Dhe aty ku kjo e drejtë nuk ushtrohet dot për arsye se s'ka vend, duhet bërë marrëveshje. Dhe ne do shkojmë në gjyq se s'kemi marrëveshje. Nuk jemi marrë dot vesh. Dhe për çfarë nuk jemi marrë dot vesh? Se i marrë dot vesh? Se pikërisht sepse nuk ka hapësirë për të ushtruar të drejtën pa u marrë vesh. Dhe ideja që deti
mund të shqitet, si kos, dhe shqitja mund të bëhet fshehurazi. Është një ide komplet absurde, por keqardhja e madhe është që ka shumë pesh me dy këmbë, sidomos në rrjetet sociale, që këtë absurditet e marrin për të mirë qenë. Dhe për këtë arsye, ata të cilët kanë një përgjegjësi publike, që janë lider partish, që janë përfaqësues partish në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe që flasin me publikun duke i fryrë këtij zjarri, janë maskarenj. Unë nuk di asnjë fjalë tjetër përveç fjalës maskara. Do me thënë, qënje të ulta, qënje të padenja, qënje që nuk meritojnë asnjë respekt. Po që për fatë keq, ka një pjesë njerëzve të cilët i ndjekin nga pas. Dhe përgjithsisht ka një pjesë gjysmë analfabetësh që i japin vetes superioritetin moral të patriotit, po patriot dhe ignorant janë dy gjëra që nuk lidhen me njëra tjetrën. Dhe këtu nuk ka të bëjë ke shkollë s'ke shkollë. Mund të kesh dhe shkollë dhe të jesh ignorant. Ishim pa shkollë shumë patriot të kohëve të lavdishme të vendi, po e kishin kokën plot. Ka në këto kohë të palavdishme njerëz me shkollë që kanë kokën bosh. Nuk je asnjë mënyrë tjetër për ta shpjeguar edhe një herë këtë dhe për t'i thënë atyre që shqetësohen për këtë që ej, kjo është absurditet. Nuk ekziston, nuk ka asnjë shqetësim për këtë. Marrëveshja e vjetër ishte problem, ishte një marrëveshje në dëm të interesave të Shqipërisë, të cilën e bën ata që sot flasin. Ata që sot i fryjnë zjarrit, ata që sot ju thon peshqve që shiko hidhuni përpjet sepse është shitur deti, ajo marrëveshje është bër. Unë jam shumë krenar që ne arritëm të rivendosim me Greqinë rrugën e komunikimit, pasi Greqia fillimisht nuk e pranonte fare ta diskutonte, se thoshe nuk më duhet mua se çfarë ka vendosur gjykata kushtetuese e Shqipërisë, ne kemi bërë marrëveshje ndërkombëtare, ne nuk jemi subjekt i një gjykate lokale, dhe marrëdhëniet me Greqinë janë absolutisht shumë pozitive. Dhe Greqia është në drejtën e vetë 100% që të bëjë atë që ka bërë, por ajo që Greqia ka bërë nuk e impakton Shqipërinë. Fare, se s'ka vend këtu. Nuk ka vend. Ose do pranojmë që ne këtu jemi në Greqi, edhe që detin dhe portin turistik dhe ekonomin blu, edhe agjencinë e ti, Zoti Çipa, duhet ta spostojmë me Malijaj. Atëre, nëse pranojmë këtë, i bie që këtu, këto që shohim janë shkëmbinj në New York, edhe kjo tenda këtu është sipërfaqja e ujit, dhe ne jemi të gjithë në ujë këtu. Kjo është. Po, kush e do fjallën? Falënderit. Përshëndetje, zoti kryeministër. Jam Arta Lasko dhe jam nëndrejtore në shkollën Ademçeme të Sarandës. Pjesë e armatës së arsimit të Shqipërisë dua të falenderoj edhe ju personalisht, qeverinë dhe Ministrinë e Arsimit për reformat në arsim, për një kurrikul bashkëkohore dhe përpunësimin, sidomos përpunësimin e mësuesve të rinj në bazë të arritjeve të portalit, se cili meriton pa e merë vendin e punës. Gjithashtu, gjithë përfshirja në arsim është një pjesë shumë e rëndësishme, e pajisje nxënësve me tekste falas dhe sipas premtimit të ministres do arrijë masën 100% në arsimin paraniversitar, është një gjë për të vlerësuar. Gjithashtu, vendimi i qeverisë për rritjen e pagave të arsimtarëve tregon se arsimi është një përparësi për qeverinë. Kështu që ndihemi edhe ne të vlerësuar, kuptohet të gjitha gjërat nuk janë në më të mirë, më të përsosur në tyre, edhe ka gjithmonë vend për përmirësim, edhe ne gjithmonë jemi në pritje të këtyre përmirësimeve. Ndërkohë, unë jam minoritare, përveç se që jam mësuese,
dhe punojnë në shkollën të cilën vijojnë mësimin rreth 150 nxënës minoritar nga klasa e parë deri në klasën e 9. Dhe duke qenë se edhe Saranda është një qytet e cila ka grupe shoqërore të ndryshme, les mund të them që ka të gjitha grupet shoqërore të Shqipërisë që paqësojnë këtu në Sarandë. Unë doja të shtroja një pyetje për pjesën që unë i përkas, pjesën e minoritetit grek, apo tregohet nga qeveria juaj kujdesi veçantë për problemet e minoritetit edhe si do jenë, cila do jenë politikat që do vijojë të ketë qeveria për këto problematika. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Tani unë besoj që së pari një herë minoritetet janë një pasuri e madhe dhe janë një dhurat, janë një bekim për një vend. Minoriteti grek pa diskutim është ndër minoritetet ai që ka edhe prezencën më të qëndrueshme dhe është një mishërim i lidhjes që ekziston prej shumë e shumë kohësh mes dy popujve, mes dy vendeve. Dhe minoritarët grek në Shqipëri janë qytetarë shqiptarë me kombësi greke, njësoj siç janë grekët e Amerikës, qytetarë amerikanë me kombësi greke. E them këtë për të nëvizuar faktin se qytetarët e këti vëndi janë me ligjë dhe du t'jene dhe me zakon me të drejta të barabarta. Dhe unë kështu i kam parë gjithmonë edhe minoritarët si dhe do qofshin ata. Tani, përsa i përket minoritetit grek në veçanti, unë nuk besoj se ka ndo një forcë tjetër politike dhe se ka ndo një qeveri tjetër që ka bërë më shumë për minoritetin grek. Unë nuk besoj. Edhe në kohën kur marrëdhëniet tona me Greqinë nuk ishin në nivelin më të mirë, ne nuk kemi rreshtur së bëri ato që na takon, që jeta, siguria, ardhmëria e familjeve minoritare në vendin tonë dhe në këtë zonë të minoritetit grek të jetë sa më e mirë. Dhe këtu vi tek gjithë procesi i legalizimit të pronave, pra të ndërtimeve. Nuk ishte bërë kjo gjë më parë. E bëm ne. Dhe ju jeni dëshmitarë që sot keni, në mos ju personalisht, janë plot familje që sot kanë titullin e pronësis. Po ashtu edhe përsa i përket çështjes tokës, një problem i trashëguar me vite, i hedhur si top pingpongu, që nuk ishte një për hir të vërtetës, dhe këtu unë kam qenë gjithmonë i ndjeshëm edhe si thuash i palumtur me deklaratat që bëheshin nga ana tjetër, që sikur kjo çështje ishte një çështje që mbaj pezull për shkak të minoritarëve. Jo, sepse edhe shqiptarët, qytetarë dhe me kombësi në këtë zonë kanë vuajtur të njëjtën gjë, pra vuajtja ishte e përbashkët. Nuk ishte se këtu shqiptarët merrnin pronat dhe grekët nuk i merrnin pronat. Këtu askush. Dhe këtu janë goditur njësoj edhe nga krimet që janë bërë ndaj pronës, edhe nga devijimet e titullit pronësisë, edhe nga maskarallëqet e viteve të shkuara janë goditur njësoj edhe familjet e qytetarëve me origjinë shqiptare që janë shqiptarë edhe të atyre me origjinë greke që janë qytetarë shqiptarë. Kështu që kjo gjë sot është një çështje që është shtruar dhe po zgjidhet hap pas hapi. Pra janë dy elementë shumë të rëndësishëm, shtëpia dhe toka, që janë vënë në rrugën e zgjidhjes. Dhe jo janë vënë rrugën e zgjidhjes ligjërisht, por janë faktike, janë titull pronësie. Vim tek çështja e arsimit. Ne kemi hapur zyrën arsimore në zëmër të minoritetit. Dhe
jemi absolutisht shumë të interesuar që fëmijët e minoritetit t'i kenë të gjitha kushtet për të mësuar, për të studiuar në gjuhën e tyre amtare. Kjo është pasuri, kjo nuk është problem, është pasuri. Kush e bën problem dhe kush krijon probleme me minoritetet është, se s'po them prap të njëjtën bisedë, të njëjtën fjalë që përmenda për ata detit. Po ata janë, po ata janë, po ajo lloj kategori është. Hipokritësh që kur rinë përball politikisht me fqinjët, i ulin pantallonat nën shollën e këpucëve. Ndërsa kur vinë këtu, edhe kur sidomos duan pushtet me zor, janë në gjendje të bëjnë sikur janë gati të marrin armët për të mbrojtur kufit. Nga kush do i mbrojnë kufit ta? Nga kush? Nga kush do mbrojë detin edhe çështën çame shpëtimi i doganës, që ishte shpëtymi i doganës? Nga kush? Nga kush? Dhe e kam këtë për gjithë çamët e zonës, për gjithë, pa përjashtim. Nga kush dhe mbroj? Nga cilët? Dhe mbroj nga unë? Dhe mbroj nga Damjani? Nga kush dhe mbroj? Nga kjo qeveri? Nga kjo forcë politike që faktikisht e ka vendosur dignitetin kombëtar në themelët politikës jashtme dhe e ka bërë Shqipërinë të respektuar si asnjëherë tjetër parë. Lëres çfarë thon këta. Edhe që ulet si e barabartë dhe respekton dhe respektohet, po unë nuk mund të jem njeriu që thot pse e bëjnë grekët të se s'kan drejt, kanë të drejtë që të shkem atë punë që të thon 12 miljet, po 12 miljet janë këtu. Kështu që kjo nuk është kanë të drejtë të vinë të marrin detin ton. Se as nuk kanë dhënë në një shenjë që duan ta marrin, po edhe as nuk e marrin dot nëse e duan. Se s'ka. Ku jemi këtu? Ku jemi në dogan? Në kohën e tymit? Që kalon dhe kamioni në tra. Edhe që ishte trau më i lartë se kjo. Jo. Dhe tjetra, sigurisht që minoriteti grek është shumë i lidhur, si që është gjithë komuniteti bashkësia greke me kishën ortodokse greke. Dhe është i lidhur me sigurisht objektet e kultit. Kush i legalizoi, kush ja u dha titullin e pronësisë kishave dhe xhamive në Shqipëri? Ja dhan këta që po përmend apo ja dham ne? Kush ja dha? Sot janë pronar të xhamive dhe të kishave, edhe të peqeve, komunitetet. Si ishin pronar, i kishin pa letra. I kishin pa letra dhe doli një figur nga këta, se s'dua ta sjell t'ia përmend emrin, dhe vajti donte t'ju merrte kishën në Elbasan, se i doli kisha pronë e familjes, nga këta që luftojnë për pronarët e luftojnë për kufit, që nuk kanë dinë dhe nuk kanë iman, dhe që shikojnë se ç'a thon tani. Shikojnë që a thonë, nuk ka nevoj të zgjatë, shikojnë që a thonë. Dhe kështu janë kudo. Do ulim sigurimet shoqërore, do i rrisim pensionet. Do ulim prodhimin e qumshit, do rrisim prodhimin e djathit. Do me thënë, do t'ju japim sapun. Kush do t'a haj, le t'a haj. Ne do i themi, kush djath. Dhe si me këtë, janë me të tëra. Po t'i marrësh me ratë, të gjitha do gjithonë, është e njëta filozofi. Edhe kjo e detit është si kjo. Do ju rrisim miljet që se ekzistojnë që të mbrojmë detin. Kush ta haj, ta haj. Është sapun e gjitha. Po është ja i sapuni me sod kaustike. Jo sapun nga këto që të paktën të gënjenjë që kanë erë të mirë. Këta s'kanë asë erë.
kjo është e gjithë biseda, në falë se u zgjada pak, po realisht thelbi është ky, që ne kemi sfidën që marrëdhënien me Greqinë ta çojmë në nivelin e marrëdhënies së njerëzve të zakonshëm grekë dhe shqiptarë. Nuk kanë problem grekët me shqiptarë, s'kan pas kurrë si njerëz të zakonshëm. Gjithmonë problemi kur është faqur ka qenë politik. Dhe ka qenë nga se ne unë fola për këta tanët, po kanë grekët zarbot edhe xhakajdurët e tyre që janë njësoj si këta. Njësoj si këta, pse çfarë ata? Vorio e piri e dëngla pa fund. Po kur thonë që varezat greke në jug janë dorëzimi i sovranitetit. Po në bashkimin sovjetik, një nga varezat më të mëdha dhe më spektakolare është vareza e nazistëve, që nuk ka krahasim me këtë. Se këtu s'bëhet fjalë për të bërë një krahasim. Këtu bëhet fjalë për t'i dhënë varr atyre që e kanë lënë kocka këtu në një luftë që s'ishte lufta jonë fare. Dhe më e bukur është që varezat i kanë nënshkruar Saliu. Dhe janë po këta Saliut, me Saliu në krye, që thonë është e dirama. Sepse është puna e uljes prodhimit qumshit dhe rritjes prodhimit djathit. Për të prodhuar sapun politik që t'i futet në fyt, kujt ta haj, edhe t'i bëj goja atë fluska, edhe të mbushet me fluska gjithë dynjaja, dhe pastaj mes fluskave, kush e di hajde se po kalon miu në mustaqe, si që kaloj më para, edhe kaloj miu në mustaqe, erë në parë, erdi sudja. Erdi sudja dhe sudja e bëri zero prodhim në qumshit, edhe e bëri Shqipërinë prodhuesen më të madhë djathit në planet. Edhe në fund fare, u bë flusk e gjithë Shqipëria dhe plasi. Herën e dytë s'kishte sude, po ishte vetë Saliu si bebiu. Edhe në 2013, kur erdhëm ne në qeveri, e gjetëm malin me borxhe, edhe me ngritës komplet lartë, s'kishte mundësi të lëviznim, as majtas as djathas. Tamam si që gjetëm të nesërmen Thumanën, Fushkrujën, Durrësin dhe gjitha zonat që u sakatuan nga tërbedi. Jam po këta. Faleminderit. Sovo. Shkele sustën. Jam falenderos për mund. Vedëm grije pak zërin, se nuk të gjohë. Është një ngjarje veçantë, dhe në jetën time, por dhe në jetën e qytetit, e kryeministri është duke dhënë llogari para qytetarëve të vetë problematikat që ata ndeshin në jetën e qytetit të përditshme. Jam këtu si përfaqësues i një shoqate mjedisore me fokus mjedisin e qëndrueshëm, edukimin e komunitetit për të respektuar mjedisin dhe për ta përmirësuar cilësinë e tij. Me kënaqësi mbrej se vitet e fundit qeveria shqiptare e drejtuar prej jush ka krijuar një mundësi për grumbullimin e mbetjeve urbane të 5 bashkëqit që nga Himara deri në Konishkol me qendër në Bajkal. Një herazi këto vitet e fundit dy javë më parë në Volodër në territorit të bashkisë Saran filloi puna për qendrën e riciklimit të mbetjeve urbane e cila do të seleksionoj të tëra mbetjet, plastikat, xhamet, inertet dhe do të i fut në një proces riciklimi. Është një investim i qeverisë gjermane përmes kooperacionit gjithë Shqipëri. Unë vrej me knajsi se kështë kjo punë do të përmisoj që isin e mjedisit dhe të tëra të problematika që ngritën audienca juaj e ditës e sot e ditë ka që bukur dhe nga natyra, pa mjedisin do të ishin të reduktuara sukseset e këtyre investimeve. Por, unë do të aqoj shikimin tim edhe diska më largë. A ka qeveria shqiptare të drejtuar për Zotit Rama, për 8 vjetës, një mundësi apo një plan investimi për syrin e katër, se në Sarandë, si dhe ju e dini shumirë, qytetarët e Shqipërisë, po edhe më gjërë vijin për Butrintin, vijin për qytetin dhe plazhin e Bukur të Sarandës,
vinë edhe për syrin e kalbet. E para, e dyta, nëse të më lejoj audiencë, apo edhe juve të keni kohë, për problemin e sheshëve që pushteti lokal që prej vitit 1990 u ka akorduar qytetarve për të përmirësuar mundësisht të cilësinë e banesave. Vrej me knajsi që një vendimi qeveris i dy vjetëve më parë, vendimi 329 datë 22.5.2019, e ka zgjidhur personalisht të ngërçë të krijuar në mënyrë artificiale në kontrolin e shtetit i asaj kohe drejtuar nga Blerin Çela. Vrej me knajsi që gjatë këtyre dy vjetëve të këtij vendimi, pushteti vendor, bashkia, por edhe Agjencia Shtetërore e Kadastrave është duke punuar për të futur në proces në zgjidhjes këto probleme. Meraku im cili është që kjo lagje e re që do të krijohet në pjesën perëndimore të Kadastrave të Kursit, a do të ketë një ndikim qeveria shqiptare që kjo lagje të bëhet e bukur, të bëhet e mirë, që të mos të bëhet si më parë, sharana të zhvillohet si mbas interesave të njerëzve, por si mbas kënaqësis dhe si mbas një plani zhvillimi urban më të mirë, unë do të dëshiroja që të ndikonte qeveria shqiptare që kjo lagje të bëhet e bukur, të bëhet e mirë, të bëhet me standarde evropiane e merituar për një qytet turistik si Sarma. Faleminderit, zoti kryeminist. Shumë faleminderit, duke qenë se Damjani është marrë që nga fillimi me gjithë procese dhe kam ndjek personalisht procesin, di detaje më shumë se sa unë, që nga blokimi i këtyre shesheve në kuptimin arsye dhe blokimit, pastaj deri tek zhblokimi, pastaj deri tek diskutimet për mënyrën si do zhvillohet. Unë përkaloj Damjanit fjallën që të bëj një shpjegim pak më shtërus, se di që kjo ka të qenë një çështje shumë, shumë sensitive këtu, edhe mua më vjen mirë që ne arrijëm ta zgjidhim, por për hir të vërtetës ka qenë Damjani motori, po themi, për zgjidhjen, duke pas edhe atë eksperiencën dhe dijen e tij si jurist, por edhe atë natyrën e tij që nuk të ndahet për të përfunduar një gjë që nis. Kështu që bile ka qenë para një dy javësh, në mos gabojmë, që jemi ulur dhe kemi diskutuar për edhe për mënyrën si do të vazhdojë më tutje kjo po pranë zhvillimit. Në fakt, zoti kryeminist, ç'është e vërteta, së bashku si ekip politik e kishim një nga angazhimet e vitit 2017 gjatë fushatës dhe fal interesimit ton po mbështetjes tuaj, VKM-ja u zbardh, zbatimi ka filluar, ka mos gaboj mbi 200 e ca kërkesa të miratuara dhe së fundi së bashku me mbështetjen e kryeministit dhe natyrshëm me vendimin e Këshillit të Bashkiakt të Sarandës, edhe zona ku kanë qenë këto sheshet u fut në planin e ri të zhvillimit të territorit, u fut si zonë ndërtimi. Pra shumë qytetarë të cilët i kishin marrë këto me letrat asaj kohe, të pa bërë pronar, sepse efektivisht nuk i morën dot dokumentacionet e pronësisë, tashmë jo vetëm do marrin dokumentacionet e pronësisë, ky proces do të vazhdojë, pra janë bërë 200 e ca kërkesa të aprovuara, por procesi 230, procesi do të vazhdojë, por ndërkohë krahas marrjes së pronësisë do të kenë mundësi të ta zhvillojnë ato brenda normave dhe kritereve që kemi vënë. Pra është një ngërç i madh që qytetarët e kanë pasur dhe realisht kjo po zbatohet. Kështu që kërkohet një bashkëpunim edhe më i mirë dhe këtu kemi rastin bashkia me kadastrin në mënyrë që t'i japim i hovë këtij procesi që të paktën të gjithë kërkesat janë pa probleme, sepse ka dhe kërkesa janë probleme, dihet që mund të ketë dhe mbivendosje, transferime gjatë viteve, e rëndësishme është që ato të miratohen në një masë të madhe përpara zgjedhjeve. Kështu që besoj që ky proces i mirë ka nisur dhe duhet të vazhdojë pa ndërprerje. Për rëndësishme është që nisi dhe nuk ka si të ndalet. Kjo është e rëndësishme, një gjë që është premtuar mbi 20 vjet, siç edhe ju e thatë, u bllokua që atëherë dhe tashmë ka marrë zgjidhjen e duhur. Ardian, do të thuash një gjë për këtë? Më shumë patjetër, dua të sqaroj gjithë qytetarët në lidhje me procesin ashtu siç ju e thatë. Ne kemi përpunuar dhe kemi çuar në ASHK një numër të caktuar, por dua të sqaroj me që mu jepet rasti këtu që një numër i madh i aplikantëve janë dhe problematikat që kanë lidhje me ish pronarët,
ka problematika që janë nga administratat e më përpashme, dokumentacioni ka ardhur jo i plotësuar dhe ne jemi duke përpunuar të gjitha ato kërkesa të cilat nuk kanë asnjë lloj problemi dhe me këtë ritëm do të ecim derisa të vemi edhe tek kërkesat dhe aplikimet të cilat kanë realisht probleme. Ja është një fazë shumë e madhe, janë disa lloj kategorish, kanë kategori që ka të bëjë me vendimet e Këshillit Bashkiak, me listat që nuk janë të plotësuara, ka qytetar që aplikojnë dhe nuk kanë emrat në Këshillat Bashkiak, janë të administratave të mëpërpashme, ka një numër mjaft të madh që kanë lidhje me ish-pronarët që është kthyer me vendim gjykate nga vite më parë, ashtu siç ka edhe disa aplikantë që kanë janë në fashën e atyre që nuk kanë një, domethënë, ligjshmërinë, nuk është prerur prefektura për ligjshmërinë. Ashtu siç ka edhe problematika tjera që kanë mbivendosje. Ne kemi trajtuar kryesisht edhe me prioritet ato që nuk kanë probleme për të rritur sa më shumë delivrimin e kontratave nga bashkia drejt AŠK-s. Të lutem, ngaloj pak Alketit, sepse për pyetjen e parë, në fakt ka qenë një lloj shqetësimi, po them, sepse ajo është zonë shumë delikate, zona e qytetit Kaltër. Edhe janë disa lloj zonash që para po diskutonin për shembull për Porto Palermo, janë disa pika që janë më të bukura se sa të bukurat, edhe ose kur prek duhet prekësh sakt, ose më mirë mos prekësh fare që mos bësh dëme që pastaj janë pariparueshme. Dhe faktikisht Alketi me ministrin, me Blendi Klosin janë marrë posaçërisht, kështu që Alketi mund t'japi një informacion se ku jemi sot me perspektivën e qytetit Kaltër. Përshëndetje Sofo, faleminderit kryeministër. Shqetësimi që kemi ngritur së bashku me një pjesë të qytetarëve atje, sepse atje zoti kryeministër ka njerëz, shumica nuk janë të angazhuar fare politikisht, janë të djathtë një pjesë, janë intelektual që merren me mjedisin sikurse dhe Sofo. Dhe ky ka qenë shqetësimi i Ministrisë së Turizmit. Ka pas një projekt të madh të Bankës Botërore, po ka pas pikërisht të debatin që ju that. Nëse duhet ndërhyjet me shtrimin e rrugëve apo duhet të ruajtur situata e rrugëve e virgjër në qarkullimin e syrit Kaltër. Nëse duhet bërë një parkim apo nuk duhet bërë një parkim për të mos sjellë ndotjen. Nëse duhet lejuar disa pika shërbimi apo të mos lejojmë fare në territorin e parkut. Dhe këto kanë qenë debate profesionistësh në nivelin lokal po dhe në nivelin kombëtar, të cilët në fakt kanë vonuar nisjen e një projekti që është një projekt i kompletuar për ta kthyer syrin e Kaltër, që është një nga stacionet atraktive turistike të jugut të Shqipërisë dhe unike në llojin e vet, për ta kthyer në një pikë e cila jo vetëm të aksesohet sot, dhe disa mendojnë që të vjeli pesë të ardhura, po të ruhet, të konservohet për brezat që do të vinë, në mënyrë që të mos bëjmë ato gabime që kanë bërë para 20 vjetësh apo 30 vjetësh qeverisjet e tjera, por hapat i hedhim të kujdesshëm, sidomos për mjedisin. Për te asaj, dashur Sofo, ti je koshient që ne kemi bërë investime dhe projekti fundit për çështjen e mjedisit sa po filloi në Volodër, për seleksionimin e mbetjeve urbane, është një projekt i nisur edhe në bashkëpunim me Gizin, ku do mundsoj që ne të mos e dëmtojmë ambientin. E kemi dëmtuar mjaftueshëm në këto 30 vite dhe ndoshta edhe 80 vite, e kemi gryer ambientin e zonës. Tashmë duhet me domosdo ta mbrojmë, që nga fakti që të mos i hedhim natyrës ato gjëra që ajo nuk i përpunon dot më, që janë mbeturinat e pariciklueshme, do të grumbullohen dhe përveç impiantit të madh i të grumbullimit që është ngritur tashmë prej vitesh në zonën e Bajkajt, këto mbetje të qëndrojmë më vete për të ricikluar dhe të mos u hedhur atje dhe për të mos u groposur. Me gjitha ato i dashur, ka vënd plot akoma për punë, por ti jesh i bindur që brënda pak muajsh do të filloj projekti edhe për syrin e Kaltër dhe do të shikoni që do të ketë një qase komplet tjetër për të aspekt. Gzim. Zoti kryeministër, unë quhem Gzim Daci nga Ksamili. Në origjinë jam nga Kupsi dhe jemi vendosur këtu që para 30 vjetësh. Jam veti pesi vëlla. Të tërë merremi me turizëm.
Dispondojmë rreth 250 dhoma dhe me një kapacitet në bajc aprësisht e 750 pushurës. Janë me kushtet bashkohore. Sa për se në fjallin hyrë se Zoti Kryeministër, pe që i shoqëruar bashkë me dy deputetët, ministrin, të cilët i përshëndes dhe qytetarin e parë të qytetarëve të Sarandës, Zotin Gurma që e përshëndes. Njëvosisht përshëndes se në lidhë puna ministrin që nuk e kje me vete të turizmit Zotin Klosi, që realisht në përmjet të ministrisë të i jemi pajisur me dokumentacionin e, duhur që vazhdojmë veprimtarinë në mënyrë të rregullt. Sa për dieni, unë vim nga e djatha. Jo se jam kursion, por ashtu i kisha bindjet. Jam divorcuar me të djatën, sepse shoh realisht që se me të djatën ke qenë dhe ti në një kohë dhe fillim, në, se je i protestave të studentëve, ba ke edhe të tjerë nga që i ke në qeverisje dhe realisht kur devion një rrugë, kur nuk hesi tjetër, del dhe më mirë. Jam divorcuar, se e lash lafin në mes, për arsye se në kësa mil, u kam jetuar, në 2010-ën jam prishur 300 ndërtime nga qeverisje e PD-s, ku ministri i mbrendshëm realisht ka qenë Basha, që sot pretendon gjoja që mund të bëhet kryeministër, ose ka plotësuar kushtet akoma. Dhe njëkohësisht në lidhje me protestat që u bën në 2011-ën ku vran 4 protestues. Kjo ishte qeveria për të mbrojtur kushtjellën e vet me tela që mos afroheshin njerëzit, vrau qelloj në turm dhe vrau 4 persona të pafajshëm. Larg kryeministrit, larg Berishës, që s'kishin asnjë lidhje që mund të ishin të dhunshëm. 300 ndërtimet, zoti kryeministër, që u prishën në kësa mil, janë tujset e legalizuar të rasot. Në kohën e PD-s, legalizimet janë bërë me pikatoreve. Sot, pjesa dërmuese kanë marrë letrat dhe janë të legalizuar. Ka qenë një zonë në kësa mil, 26 mërësi, që deputeti Alket Hyseni e din, dhe ka këmbullur të ju, keni gjerë dhe bëkëm më atje që edhe ajo u fut në zonë urbane, sepse ishte në zonë të mbrojtur dhe u fut në zonë urbane. Janë bërë dhe investime, ka dhe të meta, realisht që duhen investime dhe më tepër se sa janë bërë. Po vazhdon ujësielësi i kësa milit degzim që do shtoj kapacitetin me ujë të pishëm. Nga anë e bashkisë, jo për fushë, por realisht regullisht janë pastruar mbetjet urbane. Edhe shërbimet të janë dhe qytetarëve, ledhe ndërtimit, e futët në plan rrugullues kësa milin dhe kanë marrë ndërtimi si të djathtë dhe të mëdhtë. Dhe te kjo pak të përfitojnë nga rasti që shokëve të mi të PD-ja të bëjë thirrje që të votojnë PS-n, sepse realisht është më punëtore. Roli individit ndikon, të bimi llafit drejt. Individet këmë lafin për ty, personin ndikon. Në Behar, fluksi është shumë i madh i pushuesve. Nga vitin në vit është rritur deri në vitin 2019. Ndërsa, në vitin 2020, si pasojë e pandemisë, ra fluksi. Por, ama, ke një kontribut të pashmushëm prapë në fjallën që ke, jo fjallën, po në thirrjen që u bërë qytetarëve për turizëm patriotik. Prapë punum, nuk në gëllën bosh. Latëm dhe kësët e kredis, edhe njësisht edhe jemi ushqyër. Por jo se ishte në rregull. Në lidhje me turizmin, kisha një diçka. Pandemijën e kemi në përkonë. Realisht i ke thonë që është një armik i padukshëm dhe unë të kam gjikuar të kjo. Po, është realisht se njof persona që i ka marrë, papam, edhe që më dronë kjo. Masat që ka marrë qeveria për 2021-in, si mund të zbutët? Dhe edhe një tjetër kisha në lidhje me stacionet e plazheve.
bashkia në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit i ka miratuar stacionet e plazheve. Po një pjesë janë dhe jashtë vizëve erdhë dhe nuk mund bëjnë në i riparim në i diçka në kështu. Dhe po shifet mundësia që mund të futen. Nuk bëhet, nuk ka si lloj problemi që edhe në këtë mënyrë funksionin e rregull. Një diçka që trupetohet me të madhe korrupsioni, Unë jam një nga ata që kam më lejnë ndërtimi. Pa si lloj korrupsioni. Ato janë elektronike. Një firmë kotil shumë kryetari bashkijis, ose vëzhgojnë letrat sekretaria teknike dhe jepet leje ndërtimin. Dhe nuk ka vend për korrupsion këtu. Edhe gjithë shka tjetër, bëhet elektronikisht. Qoftë certifikata, qoftë certifikata e pronësisë, qoftë leje ndërtimi, qoftë gjithë shka tjetër, është elektronike sot. Nuk ka korrupsion. Zoti kryeministë, të falenderoj dhe zoti Marta Boje. Faleminderit shumë për gjithë temat që preke, edhe që ke me fatë madhë që pas ke ndesh korupcion as jukundi, edhe shpresoj që si ti t'jen shumë, por që ka korupcion, Kjo është pak po e sigurt për ta thënë. Dhe që ka korupcion akoma në hipoteka, kjo nuk diskutohet. Që ka korupcion akoma në dhënien dhe marjen e lejet ndërtimit, kjo nuk diskutohet. Që ka korupcion akoma në procedura, prokurimesh, kjo nuk diskutohet. Që ka korupcion në sistemin shëndetësor, kjo nuk diskutohet. Që ka korupcion edhe në sistemin arsimor, sidomos universitar, kjo nuk diskutohet. Dhe mund të vazhdoja kështu në gjithë sektorët, sepse ju kthej prapë tek ajo pamja e kantierëve të rindërtimit sot. Pamja është shumë më e mirë dhe shumë më optimiste ose më shpresëdhënëse se ç'ishte ditën mbas tërmetit. Por nuk është pamja e lagjeve që janë gati për të jetuar me cilësi. Ne kemi bërë përmirësime të jashtëzakonshme, e theme plot gojën të jashtëzakonshme, në shërbimet në qytetarëve, përderisa, janë miliona shërbime, për dokumenta, që nuk janë kryer më duke shkuar qytetari tek sporteli, por janë kryer online, janë kryer në rrugë digitale. Që do të thotë janë miliona e miliona ECJ-ake që janë neutralizuar, se kur e kryen në rrugë digitale shërbimin, është ajo që theti, nuk ka, s'ka korupcion, se s'ka ku të ketë korupcion, se kompjuteri nuk kërkon lekë, nuk merr lekë. Por, për shembull për hipotekat, ka korupcion për një arsye se jo të gjitha shërbimet digitale mund të kryen në mënyrë uniforme në të gjithë vendin, pasi ka zona që i kanë janë të pamenaxhuara dhe janë hartat ende të pa digitalizuara etj. Dhe aty prapë futet njeriu dhe po fut njeriu, pastaj numri i xhagajdurve që janë akoma nëpër sistemet tonë administrative nuk është i vogël. Kështu që por ti je me fat, unë besoj që këtu i the gjërat siç i di dhe siç ndjen dhe jam me fat, nuk kam çfarë të them për këtë. Ndërkohë që të marrim shëndetësia nuk diskutohet që ka probleme që lidhen me korrupsionin, për sa kohë ka shtrirje dore ndaj pacientëve dhe ka pacientë ose familjarë që paguajnë. Por
Nga ana tjetër, nuk mundet dot kur ta pranoj unë, dhe jo se s'dua unë ta pranoj, por sepse i bie që të pranoj një të pavërtetë madhe që ajo mostra e spitalit Shevqendroqi është fytyra e shëndetësisë shqiptare. Ajo është fytyra e të keqes që është brenda sistemit shëndetësisë, e cila është zvogluar pakrahasimisht me të shkuarën, pakrahasimisht me të shkuarën, por që mbetet një problem. Dhe adresimi i korrupsionit sigurisht që ka të bëjë me drejtësinë, por ka të bëjë me modernizimin, ka të bëjë me atë kantierin që duhet mbarojnë kantieret, duhet përmbyllen sistemet. Nuk mund të kemi ne zgjidhje përfundimtare të çështjes së korrupsionit në shëndetësi nëse ne nuk do të bëjmë deri kur, në saktësi ne për ta bërë të bëjmë kapërcimin tek autonomia shëndetësore. Të japim mundësi mjekëve që të fitojnë në bazë të kontributit që japin, jo të gjithë njësoj, jo si në kooperativ. Pavarësisht se spital publik, mjeku që bën më shumë ekzaminime, mjeku që bën më shumë operacione, do fitojë më shumë. Pik. Dhe spitali duhet të administrojë të ardhurat veta dhe njerëzit, mjekët, infermierët në spitalin publik duhet të ndjehen po të motivuar nga paga ose nga mundësia për të marrë më shumë se sa që ndjehen në një spital privat. Dhe jemi tani në kushtet kur mund ta çojmë përpara këtë projekt. Një nga gjërat që do të bëj projekti i Spitalit Renal Fierit është kjo. Është pikërisht kjo. Aty do të ndërtojmë modelin e parë të autonomisë, duke funksionuar spitali brenda sistemit publik shqiptar, pra do të jetë një spital pa diskutim rajonal publik dhe si të gjithë spitalet rajonale, por do të jetë një model menaxhimi si në Turqi. Në Turqi nuk marrin gjithë mjekët njësoj. Në Turqi spitalet e shtetit i menaxhojnë privatët në pjesën e ndërtimit dhe të operimit nga pikpamja e logjistikës. Pra gjithë suporti, çarçafët, batanijet, aparaturat, ushqimin, ndriçimin, ngrojen, e menaxhon privati. Gjithë pjesën tjetër që ka të bëjë me mjekët, menaxhohen nga autoritetet shëndetësore, janë publike. Dhe ne aty do të ndërtojmë modelin e dashtrimit në gjithë Shqipërinë. Dhe mjekët që do punojnë në sistemin ton publik do të paguhen në bazë të performancës, po jo që shteti këtu do shtojë. Po mjekët do të kenë, spitalet do kenë drejtën të menaxhojnë vetë të ardhurat. Në bazë performancës dhe të ndajnë aty, siç bëhet në një spital privat, si mbas orëve të punës, si mbas, s'ka nevojë, mjekët në Turqi nuk lejohen të kenë klinikë private, po dhe po të lejohen nuk e bëjnë klinikën private. Sepse brenda spitalit publik, ata mund të punojnë edhe 16 orë, edhe 18 orë, sa të duan, si do më nuk bën një tur në publike, pasaj t'i kënë ke privati dhe pasaj aty t'i sjedhin, po punojnë atje dhe marrin para më shumë. Pse e bëra këtë shtjell për të thënë që korrupsioni është sistem dhe luftohet me anti-sistem korrupsiv, do më me një anti. Dhe anti është modernizimi. Ne kemi hyrë në... Pse nuk ka më korrupsion si që kishte në emërimin e infermierve? Apo të mësuzve? Se arrojnë gjërat, se duke se kështë para 70 vjetë, po dhe para 70 vjetësh, bëhesh me letër me vrim. Letër me vrim. Ose me lek, ose me parti. Meri mësuzi flakej, qoj në anën tjetër të Shqipëris, për të aje që ka puna, që të vinë një parti, sot nuk kamë, sot për të bërë mësuz në Republikën Shqipëris, duhet të kalosh në portal dhe të fitosh pikët dhe të presësh radhën. Dhe ka, pa tjetër, gjëra abuzive, po që janë shumë pak dhe janë të pjesa atyre kontratët për koshme, ku dihun se shbëjmë ta. Dhe kush e shkel të, shkon për paraligjit. Infermierët, po këshu, nuk ka më të bësh infermierë se do partia, nuk e fut dot një infermierë në punë,
nëse nuk kalon nëpërmjet testit dhe nëse nuk pret radhën në klasifikim. Pjesa tjetër, pastaj, ajo që the, unë nuk kam qenë i djathtë, në fakt. Jo se njeriu, Churchill thot, budala është ai që nuk ndryshon kur mendim, mund ndryshoj mendim. Por unë jam anti-komunist dhe jam anti-fashist. Ky është dallimi. Nëse edhe unë nuk e di tamam sot në këtë kohë çdo më thën, unë e di çdo më thën ti je i majt, di çdo më thën ti je i djath, po nuk e di në këtë kohë çdo më thën që të kategorizohesh dhe të mbyllesh brenda një kategorie në kushtet kur kjo është kohë për të dhënë zgjidhje. E kam pas gjithmonë këtë bindje. Sigurisht që ne jemi Partia Socialiste, është parti e cila është ngritur dhe e cila funksionon me energjin idealeve dhe ideve që i përkasin një majte progresiste, moderne, por për mua të qenurit progresist sot është qenurit përtej këtyre kategorive. Edhe të pasurit të një qasje pragmatike në raport me situatën dhe në raport me problemet, duke pasur gjithmonë një vijë ndarëse të qartë, antikomunist dhe antifashist. Të dyja bashkë. Si që është në fakt social-demokracia në thelbin e vetë dhe gjë që është dhe arsyeja pse komunistët intransigent e kishin social-demokracinë të merë. Dhe pse e konsideronin social-demokracinë agentur të së djathës. Pra në i farë mënyre, ky është pozicioni, është interesant dhe thjesht për ta thënë. Dhe pastaj unë me Partinë Demokratike nuk kam pas vetëm një kontakt siç tha në mos gabohem zoti Çipa kur përmendi atë çështjen e emocionit të meshkujve përballë femrave. Dhe ka qenë një kontakt ku nuk ka lindur shkëndija e dashurisë, por ka lindur më një herë shkëndija e dyshimit madh që ishte një pasuri e madhe që kishte rënë me njëherë në dorën më të keqe të mundshme. Dhe për fatë mirë këtë gjë e kam thënë atëre. Do me thënë, kam qenë i pari, jo se kam qenë më i zgjuar, asë se kam qenë më i zoti, pa ka qenë i pari jo komunist, jo i Partisë Punës, po nga krau i revolucionit demokratik, devizës demokratike, që kam thënë që Saliu është hataja e madhe e Partisë Demokratike. Dhe di kushtoi Partisë Demokratike dhe kushtoi Shqipërisë. Dhe faktikisht, tani nuk ka nevoj të përsërisë unë, se tani e thonë gjithë. Kuptohet, gjithë përveç Lulit. Që e di Luli, e mendon, dhe këtë ju siguroj që e mendon, por nuk e thotë. Mos prisin që ta thotë, kuptohet. Mund ta thotë në një moment caktuar, po jo për momentin. Për sa i përket pastaj ndarjeve në zgjedhje, në kuptimin çfarë zgjedhu, mendoj që kjo është një absurd. Kjo është një absurd komplet. Sepse sot, siç unë them se një parti politike, një qeveri duhet të zgjedhë qasjen dhe duhet të zgjedhë zgjidhjen që është më efektshme. Nuk duhet niset që kjo zgjidhje është e djathtë, prandaj kjo zgjidhje nuk duhet bërë se ne jemi të majt. Jo. Nëse një zgjidhje funksionon, duhet zgjedhur ajo rrugë. Le të jetë djathtë, le të jetë majt, le të jetë çfarë doj. Ne duhet të qëndrojmë drejt edhe të qëndrojmë në funksion zgjidhjes. Kështu është edhe çështja e zgjedhjes. Ti mund të jesh simpatizant, por në momentin kur të vjen partia jote dhe të thotë që unë do ul prodhimin e qumshit, do rris prodhimin e djathtit, ti thjesht duhet pranosh pastaj që je idiot. Ose e do ka shumë partinë sa do luash rolin e idiotit. Edhe të kujton atë shprehjen e famshme, ai ishte idealist dhe nuk duhet ta sjellim këtu në formën e krahasimit, po unë e dua partinë time, ty të dua po deshe partinë, thoshte. I shkruan dhe letër dashurës, ai e besonte atë atëherë dhe
Ishte ai besimi verbër që i nisi të rinjt për të luftuar, për të dhënë jetën, për të ndërtuar parajsën në tokë edhe pastaj komunistët sollën ferrin. Bashkë me, kuptohet, fashistët e nazistët që diskutohet, ishin ferri vetë. Kështu që çdo më thënë kjo, unë jam i djathtë, edhe unë e shoh shëtitorën që është shumë e bukur, po e dua kaq shumë partinë sa dua që të vinë të ta mbushin me kioska. Ose e dua kaq shumë partinë dhe jam kaq i djathtë sa unë e ha sapunin për djathtë. Se ai kur ai thotë do ul prodhimin e qumshit, do rris prodhimin e djathtit, ai ta ka dhënë të qartë që po t'jep sapun. Dhe kur ti thua unë jam i djathtë dhe jam kaq i djathtë sa do ta fus sapunin në gojë, edhe pastaj punë e madhe se çfarë do ndodhi, atëherë është jemi në kushtet ku s'komunikojmë dot. Ktu çështja është shumë e thjeshtë. Bëhet një vlerësim edhe kaq. Pastaj kjo nuk do të thotë që njerëz cilët nuk janë të gatshëm që na mbështesin ne janë komplet gabim. Unë se them këtë, se ka plot gjëra që janë të kritikueshme. Nëse unë hyn në i garë me ta, unë mund ta kritikoj më shumë veten, qeverinë dhe performancën tonë sesa ata vetë. Por çështja është që të jemi realistë dhe të kuptojmë si mund të dalësh dhe të thuash që do rris pensionet, do ul sigurimin shoqërore dhe do bëj rritjen më të madhe të pensioneve që është bërë çash kjo. Kjo është domosdoshmë tallja më e madhe që mund të dëgjohet. Po si mund dalësh të thuash që do i çojë çdo njeriu një laptop në shtëpi? Është një përparim, sepse Aliu thoshte do ken laptop në çdo dhomë. Si thoshte, do ken kompjuter në çdo dhomë. Jo Pentium 4, po Pentium 3, në çdo dhomë. Jo në çdo shtëpi. Tani është një hap përpara, kuptimin e rënies me këmbë tokë që do çohet laptop në çdo shtëpi. Tash si mund të çajë këto mobile? Edhe ti pse i djathtë do t'i hash këto, e do thuash, po mirë dakord, hajde, bjerë t'i bjem, kështu që në këtë sens, unë e vlerësoj shumë atë që thatë ju, që faktikisht është tjetër është simpatia dhe bindjet dhe krejt normale, njeriu mund të dëshiroj pa tjetër që në Shqipëri tjetë një alternative djathtë që bën reforma të djathta, që edhe ato janë shumë diskutueshme që janë, si bën, po për sa kohë se ka atë alternativë, për sa kohë e ka tjetrin që fle edhe kur rrin këmbë, edhe këndon për qartë, si duhet të shkosh mbrapa. Do më dhe, kjo ka bërë, që ti jemi deri në fund të vërtet, kjo ka bërë që Partia Demokratike të mos reformohet. Do më dhe, sepse e kanë mbështetur pa kushte, ata që e kanë mbështetur. Dhe nuk i kanë dhënë mësimin që ora shiko unë me ty jam. Domthonë me këtë forcë jam, pas jam me ty. Dhe kjo forcë o do të shkoj aty ku duhet të shkoj për të më shërbyer mua ose me ty shkon aty unë zvi pas te. Unë rri në shtëpi. Nuk po shkoj te këta. Se dhe këta nuk janë ajo që duam, unë rri në shtëpi. Unë nuk të vi ty mbrapa. Mbas bëri hajt që të ulësh prodhimin e qumshit, rris prodhimin e djathit ti dhe unë të vi mbrapa të pres të hasa punë. Që të me thënë? Dhe e fundit për kuksin, unë shpresoj shumë që COVID-i, mos më, kjo variant i ri COVID-i që ka dalë në Britaninë e Madhe, mos më bëj të pamundur mbajtjen e premtimit që ti marrë ata kuksianët që më kanë përqesh, më kanë sha nga Londra për aeroportin, t'i ullë në aeroportin e kuksit për para zgjedhjeve. Siç e kam thënë, në mënyrë të përsëritur. Që avionit të ulet aty, kjo është e sigurt, po që u do doja të ulej bashkë me ta. Do doja ti merja nga Londra, ti sihet, ti thosh tani ikni votoni që të hani atë djathin që këtu në fyt pastaj do e shihni që sapun. Ka dikush tjetër? Po, Aida. Vetëm du të hapësh pak mikrofonin. Përshëndetje, zotë kryeministër. Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Aida Dima dhe jam përfaqësuese e zyrës turistike Pegasus Travel and Tours.
Unë mendoj se dy pikat më kryesore që do të sillnin të ardhurat për qytetarët dhe për qytetin e Sarandës janë ndërtimi i aeroportit dhe ndërtimi i portit të ri. Prandaj doja të ndalesha pak në premtimet që ju keni bërë për ndërtimin e aeroportit turistik të Sarandës, i cili do të fillonte brenda mandatit që u mbyll. Njëkohësisht, vitin e kaluar keni folur për ndërtimin e 4 porteve në Bregdet, ku porti i Sarandës do të ishte i pari i cili do të fillonte ndërtimin. Dhe pyetja ime është, a do të mbeten këto projekte në 3D, apo janë thjesht premtime elektorale dhe egzageruar? Porti i Sarandës, që për cilën unë kam folur, është gati, i ka marrë të gjitha lejet edhe do të filloj porti turistik këtu. Kështu që, po e përsëris, e para që puna ka filluar para 3 vjetësh, sepse nuk nis puna kur vjen ekskavatori, puna nis shumë kohë përpara. Dhe e dyta, kur bëhet një premtim, njeriu nuk parashikon dot ngjarje apo pengesa që lindin rrugës dhe nuk është as pak e vërtet që të gjithë politikanët premtojnë thjesht dhe vetëm për të kaluar radhën e për të marrë votat. Ka plot nga ata që premtojnë për të kaluar radhën, pse ti thua njerëzve që unë do t'ju sjell Pentium 3 në çdo dhomë, do me thënë që po talë ndonjëse naturale, por ka premtimet cilat ti jep dhe pastaj të dalin probleme. Si për shëmbull, është e vërtet që ne nuk e kemi nisur raportin Sarandës akoma, pse, sepse duhet fillimisht të nisim Vlorën, sepse është çështje e një strategjie që ka të bëjë dhe me kredibilitetin e ofertës që ti bën. Ofertës për të pasur investitor. Vlora filloi u bë projekti, filloi procedura në 2019. Dhe pastaj u bllokua në 2020, në fillim 2020-s. Sepse kompanitë e interesuar kërkuan shtyrje për shkak të Covidit. Dhe pastaj Covidi e shpartalloi fare gjithë industrinë për katse, edhe mbeti zvarr për të rihapur prapë. U rihap përsëri dhe tani më në fund është mbyllur procedura, ka dy konkurrentë, duhet normalisht dalë një fitues. Kur të dalë fituesi, nëse del, do marrim frymëlirisht dhe me njerë do fillojmë punën për të qelur Sarandën, dhe në momentin kur të kemi lidhur kontratën me Vlorën, do kemi përgati të qelim aeroportin e Sarandës. Pra janë, se shumë herë njerëzit e marrin shablon marrëdhënien mes premtimit dhe kohës. Plus që, ka dhe gjithë tjetër, që ne kemi bërë premtime duke pas parasysh që koha jonë nuk limitohet në limitin e një mandati. Base du t'ishim më specifik në këtë, po është shumë e vështirë që premtimet të shkojnë fjoll në zbatimin e tyre, sepse futen shumë komponent të tjerë. Për shëmbull, do mbarojmë aksin X, gjatë kohës që ti pogërmon në aksin X, të dalim vareza, edhe duhet të zgjidhësh problemin e varreve, apo të del diçka tjetër. Në momentin që ti je përgatitur të nisësh 1, 2, 3, 5, bie tërmeti. Atëherë ti duhet të spostosh gjithë vëmendjen, se është e natyrshme, bashkë me një pjesë fondeve tek ata që janë duke parë qiellin në vend që të shikojnë tavanin e shtëpisë. Kështu që është pak më komplikuar se kaq, megjithatë të dyja këto që përmende, për fat mirë nuk hyn tek ato që mund t'jen lënë për një kohë tjetër, sepse porti fillon dhe çështje e organizimit kompanisë të mjeteve etj. Për të filluar punën, se gjithçka nga ana jon ka përfunduar. Dhe aeroporti do të fillojë shumë shpejt procedura e garës. Shpresojmë që mos jetë
një hall i madh prap për ata që do të duhet të sjellin ofertën konkurruese. Faleminderit. Me nder qofsh. Po, po. Mirëdita, zoti kryeminist. Gjorgji Vasili nga fusha e arsimit, ish mësues dhe drejtues i gjimnazit Sarandës. Dihet që arsimi është një prioritet kombëtar, një nga shtyllat për të ardhmen në një vendi. Edhe gjithmonë ka pasur transformime, jo vetëm në këtë 30 vjeçarin e fundit, po gjithmonë. Janë bërë rregullore, janë bërë vendime, udhëzime, fushata dhe reforma. Të gjitha kanë sinuar gjithmonë përmirësimin e arsimit në vendin tonë. Sigurisht që ato kanë sinuar në gjërat kryesore që janë në strukturën, në përmbajtjen, në programet, në metodat bashkëkohore të dhënies së mësimit. Ka pasur suksese, ka pasur dhe dështime si në çdo fushë tjetër. Po e qenësishme ka qenë problemi të përgatisim një brez të ri për të ardhme, të aftë edhe shkencërisht, edhe mëndërisht, edhe nga ana edukative. Sigurisht që mund të radhidim këtu një sër suksesesh edhe arritjes të arsimit shqiptar. Por, duhet të pranojmë që ka akoma të meta. Dhe në qovë se neve ngelimi vetëm në diskutime të shumë shtresave të tjera që undërtuan këto shkolla, sigurisht që duhen atje, dhe pa par brendim e arsimit, neve bëjmë disa gabime. Sepse, akoma ka edhe me të drejtë, flitet që ka edhe një nivel të ullët formimin në një masë të konsiderushme në nëzënsish. Vetë fakti që funksionojnë me mira kurse private në vëndin tonë, kjo të regon se puna në shkollë edhe qalon. Në qofë se neve në shkolla kemi dukuri negative në edukimin e nëzënsve, që kanë ndodhur dhe jemi prezent të shumë gjarive derit e përdorimit edhe i drogës si pas anketave të bëra nga shoqata të ndryshme, kjo të regon që në rratë të parë, vetë Ministri Arsimit dhe vetë kjo armate madhe mësusës duhet të bëj përpjeke të vazhdushme dhe duhet të gjej forma dhe metoda për ta eliminuar këtë që diçka qalon. E kjo bëhet në rratë të parë që nga Ministria, pra ndaj unë do të bëja dhe si një sugjerim, që në programet e punës dhe të gjitha partive, në qofë se mendojnë që me dërtet arsimi është një prioritet kombëtar, duhet pa tjetër të dhënë këtë në plan të parë, për të gjetur ato instrumenta të nevojshme dhe efikas, që këto dukurin negative që vjen re në formimin e këtyre njerëzve që do në ndërtojnë Shqipërinë në ardhme, të eliminojnë. Këtu është lidhur problemi edhe me diçka tjetër. Ka një tendencë, sidomos nga nëzësit që kanë mesatare të lartë, me nuk bëj fjalë për evazionin e notave që ekziston, atje që do të shkojnë në ato dek që juve me të drejtë, thatë që nuk kemi asë vënde pune. Por problemi është këshu që me sa kam parë vitet e fundit, në të gjitha fakultetet, si që janë ato të shkencave të natyrës, në të gjitha universitetet, kërkesa për këto deg, si që janë të mësusis apo të shkencave të sakta sidomos, është e vogël kërkesa. Dhe që detyrohen pastaj të gjithë fakultetet të bëjnë pranim, faza e pare pranime, faza e dytë a ullin ata mesatare, faza e tretë dhe të përfundojnë për të bërë mësus, për të mësuar këtë brez të ardhëm, nëzënës të cilët janë me një formim të vogël. Edhe me shumë të meta, qoftë nga ana shkencore, qoftë nga ana profesionale. Problemi dytë që ju e pregët atje dhe është me të drejtë, është edhe i lidhur dhe me qytetin e Sarandës, është lidhur me shkollat profesionale, të cilat kanë dhe një bërësi të dyfish të ashtim Ministri Arsimit, Ministri e Punës. Këtu funksionon një shkollë mesme profesionale, o të reri turizm, që kur unë kanë qenë në vitin 99, punoja pran fondacionit IDP Soros, e ngritëm atje bashkë me kultur kontaktin e Austrisë, dhe që do të ndimonte shumë turizmi në Sarandë. Me të drejtë, këtu mund të shtrohet pyetja nga ministrit përkatëse, të bëjnë një bilans, të nxjerrin një konkluzion,
Sa përqind atyre nxënësve që kanë mbaruar këtë shkollë punojnë pikërisht në këtë profil, këtu në qytetin e Sarandës, dhe pse operatorët turistik ose të hotelerisë detyrohen dhe sjellin nga qytetet të tjera kuzhiner, recepcionista, kamarierë e mëra. Pra, e kam fjallin që kur i bëjmë bilancet, nuk i bëjmë vetëm me shifra këto të dërtimit, po duhet i bëjmë edhe me shifra se qatë prodhonjë, edhe arsimi prodhonjë kuadro, pikërisht kjo është. E fundit për mos ju ngrënkohen shumë, këtu dhe neve dhe andej nga jeni të shimë, mund të shikoni, ka qenë një shtëpi e pritjes e cila para disa vitesh është transformuar dhe është vendosur për të kthyer në shkollë. Kjo akoma nuk ka funksionuar, nuk gjallon nga nxënësit. Cilat janë arsyet? Atë nuk e di. Është fondi për bazën materiale, se ajo si godinës është ngritur. Po ama ajo do të krijonte një lehtëshmëri shumë të madhe për dy shkollat nëntëvjeçare të Sarandës. Sepse janë me nga 1000 ca nxënës se nuk menaxhohen dot dhe do të ishte në kushte shumë më komode se këto dy ekzistuese të ndërtuara në vitin 1960 apo në vitin 69. Mendoj se është në rasti që Ministria e Arsimit ta marri në dorë këtë problem, të mos presi shumë, do të lajtësonte edhe komunitetin në zonën e turizmit për ta pasur shkollën shumë pranë atje dhe për të zhvilluar një mësim mëse normal. Ju faleminderit. Shumë faleminderit. Ju prekët në fakt shumë çështje, edhe kjo temë meriton një seancë në vete, po unë mundohem që i komentoj sa më shkurt, së pari çështja e shkollës, është e pra e kësaj shkollës këtu, tek Vila, ish Vila është çështja e investimit që ka mbaruar faza e parë, tani duhet njësë faza e dytë që shkolla të bëhet plotësisht funksionale dhe me këtë po merret Ministria e Financave dhe besoj që shumë shpejt do jetë në dispozicion financimi dhe pastaj projekti do të përfundoj, sepse është projekt shumë i mirë dhe jam shumë dakord me ju që kur të përfundoj dhe jetë vërtet shumë një, dhe jetë shumë më komode sa mundësit e sotme. Se dyti, shkolla profesionale nuk kanë vërsit dy fisht, ja kemi hequr vërsinë dy fisht për shumë kohësh, varen drejt për drejt dhe vetëm nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, dhe praktikisht personi mbikëqyrës i gjithë sistemit të arsimit profesional është zonës Ministria e Financave dhe Ekonomisë që mbulon atë pjesën e punës, që dikur ishte në Ministrinë e përveçme të punës. Dhe për hir të vërtetës, nëse ka një sukses evident të shkollave profesionale, është fakti që shifrat e punësimit flasin vetë. Unë nuk e di sot tani se kam, se sa nga shkolla profesionale e Sarandës janë punësuar në sistem këtu, por nga anë tjetër shumë e qartë që një shkollë vetëm profesionale në Sarandë nuk mund mbuloj kërkesën e gjithë kësaj industrie këtu, që është realisht një industri e madhe për Shqipërinë, operatorësh turistik. Kështu që është normale që të kërkojnë të vinë nga vende të tjera. Përsa i përket çështjes të cilësisë së arsimit, jam shumë dakord që edhe këtu është njësoj, siç është kantieri i Thumanës sot. Shumë më mirë dhe shumë më shprezënëse situata se sa qishte ditën në nesme të tërmetin, por nuk është një lagje sot për sot, ku mund të hyet dhe banohet në cilësi. Pra është i procesi i reformës dhe efektet e saj. Por ama një gjë është pak po e sigurt, që në qoftë ka një barometër që na jep një vlerësim objektiv për shkollën, është barometri i PISA-s. Dhe në barometrin e PISA-s, nxënësit tanë, për cilët ne jemi të prirur të flasim me rezerva, sepse në fakt një pjesë e tyre janë në pozitë shqetësuese, kanë dalë shumë më mirë se sa në të shkuarën. Dhe
kur them në të shkuar, nuk them përpara 50 vjetësh, them përpara disa viteve. Dhe rezultatet e PISA-s janë shumë inkurajuese për ne. Sepse faktikisht reforma në sistemin parauniversitetar ka qenë një reformë e cila ka prekur shumë element, që nga stabilizimi i trupës së mësuesve, dhënia stabilitet e trupës së mësuesve, ishte një trup pa stabilitet, sepse i merrnin i përplasnin sa ande i këtej mësuesit, për bindje partijake, për rishfet, për pislëk, kjo nuk ekziston më, dhe trupa është stabilizuar. A ka problem me nivelin? Pa tjetër, ne kemi mësues fantastik të shkëlqyer në një pjesë caktuar, kemi mësues mesatar në një pjesë caktuar, kemi edhe mësues që nuk janë në nivel. Kjo nuk diskutohet. Ne kemi një problem tjetër që po e adresojmë, po të kërkoj kohën e vetë, që është niveli i menaxhimit shkollës, niveli i drejtimit shkollës. Nuk mundet dot shkollat e sot me këto problematika që janë më të ndërlikuara se ato të kohës më parshme, të drejtohen nga drejtorë që nuk janë menaxherë. Dhe çka kemi bërë, kemi hapur shkollën e drejtorëve dhe është një shkollë ndër drejtorësh në bashkëpunim me Fondin Shqiptar Amerikan, me kurrikula ndërkombëtare, me profesorët huaj që bëjnë edukimin në vazhdim të drejtorëve dhe që pastaj në fund fare japin licencën dhe jo të gjithë e marrin. Pra në atë shkollë do të filtrohen drejtorët e shkollave, do të konfirmohen ata që do konfirmojnë shkolla, jo politika, jo partia, jo qeveria, dhe do të ikin jashtë ata që nuk do konfirmohen, do largohen. Dhe drejtorët e shkollave të licencuar nuk do jenë do të lëvizshëm se erdhi deputeti i djathtë, nuk i pëlqen drejtori i majt, apo do një drejtor që e ka krushk. Ose erdhi deputeti i majtë si pëlqeni djathtë e kështu me radio, ata do t'jenë të licencuar, do t'jenë autoritetet të sistemit arsimor. Përsa i përket fenomeneve kanë ekzistuar gjithmonë. Do me thonë, sot ne jetojmë në një kohë kur edhe një shpull në mes të mexhelisit në Ksamil, del me titra në televizionet kombëtare. Dy iniciale. Personi me iniciale filan, i ra me shpull personi me iniciale filan. Titra e dytë është personi i goditur ra në tokë, është jashtë rrezikut për jetën. Do të thonë, jo më një video këtu e një video atë, me një abuzus roje që abuzon me fëmijët, me një tjetër, këto kanë qënë gjithmonë. Nuk janë fenomene të kësaj kohë, janë në të gjitha korat. Nuk ka lindur abuzimi me fëmijët në kohën e demokracisë. Se dëgjoj dhe ca që bëjnë moralistin nga pozita tjera, që flasin që në kohën e komunizmit nuk ishim, këto kanë qenë gjithmonë. Por nuk ka pasur çdo njeri spionin me kamera në xhep që të filmonte, nuk ka pasur çdo njeri spionin me fytin hapur që të regjistronte, edhe nuk ka pas rrjete sociale, Facebook, kështu që të dilnin. Natyrisht që nuk ka qenë droga një problem në atë kohë dhe është më problem sot. Po ky është një problem kudo. Në çdo vend merrni vini gishtin në artën e botës dhe nuk do ta gjeni dot një vend ku një nga sfidat e sistemit me shkollën nuk është mbrojtja e fëmijëve nga spaçatorët dhe nga tundimi për të marrë drogë. Thënë të gjitha këto, edhe në këtë aspekt, janë bërë përmirësime. Por ama thënë të gjitha këto, ju keni të drejtë në gjitha ato që thatë. Pra, në ato që ju thatë, pavërsisht se mund të diskutojmë se deri ku është problemi dhe deri sa është zgjidhur problemi, problemet janë. Dhe për t'i vënë në kontrol, duhet vazhdojmë punën pa undalur. Besoj që ne jemi të qartë se çfarë do të bëjmë.
besoj shumë që jemi qaqë që do të bëjmë, rezultatet flasin, duhet vullnet dhe duhet dëshirë për t'i parë rezultatet, për t'u informuar nga faktet, për të mos rëmë pre e rokopujës mediatiket për ditshme, por në fund të ditës, këtë gjë e prekin njerëzit vetë, se po se prekin njerëzit, atëre s'ka vlerë realisht se qarë fletë dhe asë i shifrë s'ka asë një vlerë. Kështu që unë pajtohe me ju që ne duhet bëjmë analiza më serioze, më të thella, më profesionale për mënyrën se si funksionojnë reformat, në sensin që ata cilët janë zbatusit e tyre në teren t'jenë më të qartë për çfarë duhet bëjnë më mirë, por që unë e shoh me shumë optimizëm arsimin para universitar në Shqipëri dhe jam më pesimist për arsimin e lartë në kushtet që është. Ne duhet të ndryshojmë qasje së bashku dhe këtu nëse për arsimin para universitar hierarkia është e qartë edhe përgjegjësitë janë të qarta, për arsimin e lartë problemi është tek fakti që duhet shumë më tepër kurajo dhe duhet shumë më tepër ndershmëri dhe modesti intelektuale nga profesorati që autonominë që ka marr ta trajtojë jo vetëm si liri, por edhe si përgjegjësi. Kjo nuk është as pak një akuzë, por është një proces. Është një proces, domethënë është ngritja e një sistemi shumë më demokratik brenda gjithë botës arsimit të lartë dhe ajo kërkon kohën e vet. Është një tranzicion. Prandaj në afat të shkurtër jam më pesimist. Por në afat mes në afat gjatë, edhe aty jam optimist sepse reforma është e duhur dhe sa më shpejt profesorati ta përvetësoj frymën dhe gërmën e reformës, aq më shpejt ne do shohim rezultate në atë drejtim. Përshëndetje, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Si kaluat? Përshëndetje, mirë se erdhët zoti kryeminist. Mirë, ju si keni qenë nga shtëpia? Gëzuam, faleminderit. Mirë se erdhët në Saran. Unë jam Angel Elapa. Kam mbaruar bachelorin në Belgjikë dhe studimet në Spanjë për hospitality. Gjithmonë kam pasur dëshirë dhe qëllim që pasi të kryeja studimet të kthehesha në vendin tim edhe të aplikoja të gjitha njohuritë dhe dijet në Saran. Puna ime aktuale, unë jam administratori e eco-marketit në Saran edhe kam kaluar fëmirin këtu. Gjatë e ciklit që hapa biznesin tim, unë përballa me institucionet të ndryshme dhe digitalizimin e programit e Albania, që është një program që mendoj se deri diku është ndryshim jetë për bashkëqytetarët dhe për mua si biznes, lehtësimi procedurave, si dhe kultura që është futur në institucionet përkatëse, ishte shumë mikpritse dhe më dha një dorë të mirë për të nisur lehtësisht biznesin në qytetin tim. Duke qënë se jam sarandiote, kam maritur sarandën që në fillimet e veta kur ka qënë një qytet që priste vetëm turista shqiptar dhe tani kemi arritur në një rang ku presim danez, suedez, skandinaz, e në tjera me radhë dhe çmimet janë rritur edhe mirëqenia po rritet për të gjithë ne. Duke qënë sepse jam i specializuar në turizm, strategia që është vendosur deri në 2023 nga qeveria juaj më duket një strategji e mirëfillt dhe në qoftë se zbatojnë të gjitha ato pika mendoj se ne do të bëhemi akoma më mirë dhe do jemi të hapur për të pritur një numër shumë të lartë turistësh edhe të bëhemi më mirë për si qytet turistik. Desha të falenderoja zotin Alket që ka futur një frymë në institucionet e qytetit tonë të paktën ku unë për lartë përmënda një frymë shumë të hapur ku nuk jam përballur në asnjë etapë të biznesit tim me korrupsion apo me gjëra të ulta si kanë ekzistuar më përpara e të tjera me radhë.
Një fakt që desha të përmendja ishte që përballa keq kur hap kur u futa punës në supermarketin tim Ekomarket këtu në Saran, ishte kur merja në intervistë njerëz për menaxher. Edhe duke bërë intervistën, normalisht mosha që unë kërkoja ishte diku te 30-35 dhe kanë mbaruar para 10 viteve shkollën e tyre. Dhe më vinin njerëz të cilët shumë të mirë, njerëz shqiptarë të dashur, por problemi qëndronte se nuk kishin as edhe pak idenë se çfarë ndodhte se si. Gjithë diplomat që janë marrë në ato kohë janë diplomat të pavlera për sot dhe unë nuk e kuptoj se si sot dalin e flasin për një ekonomi kur as vetë nuk e di ka mbaruar në Utrecht apo jo. Aktualisht menaxheria që kam mbaruar para 3 vitesh në Tiranë është një vajzë shumë e mirë, shumë e shkathët, kam mbaruar shkollën me të drejtën e saj me tjerë, çdo gjë po përmirësohet. Unë kisha faktikisht jo pyetje, pavarësisht se ju mund të diskutoni, kisha dy dëshira të mia për të rinë te Sarandës, që ishte një që qyteti në gjatë dimrit, sepse unë duke u kthyer në Barcelona e kuptoj pak diferencën e një qyteti social si Barcelona, dhe tani jetoj në Sarandë, më mungon pak ajo pjesa që njerëzit janë pak më social të rinë, të kenë pak më shumë angazhime, të jetë deri diku të kemi me çfarë të merremi, se do më ne kemi një bipolaritet njerëzish në jemi kryeqyteti i verës dhe në dimër ne kthehemi në thonjzat shumë dobët. Pra, ta sociale të rinjve që të rinjtë të përveç se gjatë verës të kemi gjëra dhe për të marrë në dimër, ne patjetër duhet të luftojmë për ato gjëra, por që në një farë mënyre kjo do studim, prandaj ju thash që nuk është pyetje, por është një dëshirë e imja duke ardhur nga dy realitete. Gjithashtu një gjë që unë kam merak shumë edhe jam përballur me këtë merak, janë mbeturina, domethënë. Ka një përmirësim shumë të madh të mbeturimave, për të qenë realist edhe po kryhet një punë shumë e mirë sesa puna që ka qenë dhe vit për vit ne po shikojmë ndryshime gjithë të tjera me radhë, por duke qenë se turistët që neve na vinë dhe ata që ne synojmë që janë skandinavët, që janë njerëz që vinë na super shtete, ata e duan çdo gjë të përpikt dhe do mendoja që të investohesh të pak më shumë në pjesën e reciklimit apo të pastërtisë të qytetit apo punësimit më të lartë të njerëzve në këtë sektor, sepse është një pjesë kyçe që të huajt e kanë kështu si i vjen si tmerr kur shikojnë një gjë të keqe. Si thash, patjetër që ka përmirësime, por dëshira ime do ishte e madhe që të vendosesh të pak më shumë vëmendje në këtë sektor. Të falenderoj për kohën. Rof, faleminderit dhe unë pajtohem me ty, nuk kam çat them sepse të dyja këto aspekte janë absolutisht sfida në vete. E para është sfidë e madhe si Saranda dhe në dimër tjetë e gjallë, tjetë aktive, tjetë këtë jetë. Natyrisht që nuk po flasim këtu që të ketë të njëjtin intensitet si në verë, se kjo është e pamundur, po një farë aktiviteti, një farë intensiteti. Unë nuk i dim dhe nuk i di të gjitha dhe si kemi formulat në xhep, dhe s'ka shkop magjik për t'i zgjidhur të gjitha. Ma hamendja që në qofë se ti dhe disa tjerë me të njëjtë që mund të jenë po kaq dinamike dhe po kaq ambicioz mblidheni, diskutoni pastaj edhe me bashkinë, me kryetarin e bashkisë, me të tjerët, mbase gjeni edhe rrugë, por ajo që unë them që gjithsesi është një rrugë, është eventet, është ngjarjet. Duhet krijuar ngjarje. Korça u bë shumë shpejt tërheqëse për njerëz dhe për masa njerëzish, duke krijuar për shembull festën e birrës. Festa e birrës nisi si një ngjarje lokale dhe tani është një ngjarje ndërkombëtare. Do të thonë për festën e birrës në Korçë vijnë edhe nga jashtë kufive, vijnë nga Greqia, vijnë nga Maqedonia, vijnë nga Kosova nuk diskutohet, po vijnë edhe nga Bullgaria, nga Polonia, kështu që duhen krijuar, dash vetëm një shembull, po duhen krijuar ngjarje, cilat tërheqin njerëz, njerëzit janë
të hetur për të lëvizur, janë të hetur për të shkuar dhe për të marrë pjesë në ngjarje, në aktivitete ku mund të socializohen. Natyrisht pandemia ka bërë të vetën dhe ka bllokuar shumë çka në aspektin e lëvizjes dhe të këtij qarkullimi, po themi, të energjisë, por pandemia nuk do të zgjas pafund dhe në base kjo është kohë më e mirë për të reflektuar dhe për të bërë gati që në momentin kur gjërat do jenë përsëri, domthonë të lirshme, atëherë për të filluar dhe për të implementuar idera që lindin edhe nga halli. Dhe për sa i përket pastrimit, unë ja nuk mund të mos jem me ty dakord 100% dhe do me thënë, mua vera më kalon me sherre me kryetarët e bashkive, po sherre, jo debate, sherre, konflikte, sepse e di shumë mirë që kryetarët e bashkive bëjnë atë që munden, por mund bëjnë dhe më shumë pa tjetër, dhe është të merë kjo pjesë që pavarësisht se ne kemi tani vënd disa sisteme që si thuash grumbullojnë, përpunojnë. Këtu problemi është problemi atyre mbetjeve të ditës që hidhen këte, hidhen andeje dhe që janë një hata e madhe për syrin edhe për imazhin edhe për shtypjen që lëm ne të këtë tjerët. Nuk diskutohet që është shumë pasës e shka qënë, por nuk diskutohet që është shumë më pisë se sa vëndet që ti përbënde për nga vinë turistë këtu. Dhe kjo duhet jetë një alarm për gjithë, dhe këtu Sarandiotët edhe Vlonjatët edhe Dursakët edhe Shkodranët nga Velipoja deri në Ksamil duhet të marrin shumë nga Korsikanët. Korsikanët nuk lënë, nuk falin. Qytetarët, jo policia, jo bashkia, jo nuk falin. Nuk falin. Nuk po them merrni shumë nga Korsikanët që ta hedhin në erë shpinë nëse ti shkel kufizimin e katëve, ta hedhi në erë, nuk bëhet fjalë që të shkosh në Korsikë dhe të ndërtosh e ta kesh lejen për dy katë e ti të bësh katër katë, sepse sa po shofin fitilat e katë dhe tretë, ti shpinë se ke më, me dinamit. Po them të shkohet në këto rrugë dhe në këto zgjidhje, se kam fjalën për këtë, po e kam fjalën që për çaj i bëjnë ato hedhit në erë ata. I bëjnë sepse janë patriot, jo si patriotët që mbrojnë detin nga armiqt imaginar që i krijojnë njerëzve për qëllime të ulta edhe për faktin që janë njerëz të ulët, po janë patriot të vërtet, që nuk hedhin asgjë në tokë, po nëse në Korsik dikush hedh një bisht cigare në rër e merë gjobën sa frëngu pullën dhe është non grata në atë hotel, nuk kthehet dot më. Vendoset në listën e zezë dhe nëse vendoset më shumë se një herë në listën e zezë nga hotelet, nuk lejohet më të hynë Korsikë. Për bishta cigaresh, jo më për të marrë, për të hedhur qese e për të hedhur kështu që këtu mund të bëj bashkitë më shumë patjetër, mund të bëjmë ne më shumë patjetër, por nuk mundet dot që shteti, policia, bashkia, kushdo qoftë të zëvendësojnë ndërgjegjen e qytetarit. Nuk është e mundur. Dhe nëse ka një unë kam thënë, akti më i madh patriotik i shqiptarëve sot është të mos hedhin mbeturina për tokë. Kjo është akti më i madh patriotik që një shqiptar bën sot në këtë kohë. Nuk i kërkohet një shqiptar sot as të shkojë në ndonjë luftë, as të mbrojë kufit, se kufit janë mbrojtur. Edhe sigurt të çmendë mund dhe të çmendë qeveria nuk të lë njëri. Dhe nuk ndodh dot që kufit lëvizin çeftas, se janë ato arkat e maldrave të kohës tymit, nuk ka akt më patriotik të mundshëm se sa të paguash ato që të takon,
kontributet. Thonë Amerikanët që është akti më i madh patriotik në kohë paqe të paguash taksat. Dhe në Shqipëri të mos hedhësh mbetjet për tokë, të mos ndotësh atë dheun tënd. Nuk diu në një shqiptar që në shpinë e vet të ngatroj qenefin me dhomën e gjumit dhe të shkoj në dhomën e gjumit dhe ta përdorë dhomën e gjumit si qenef. S'ma ha mendje se kanë. Pse kur deli jashtë e ngatron vendin se ku duhet hedhësh mbetjet? Ka dikush që ka ndonjë pishmand, ndonjë merak? Nuk shof tentativa për të marrë fjalën, kështu që ju falenderoj shumë edhe për qëndrimin këtu deri tani, edhe të atyre që folën edhe përsëri kanë qëndruar. Shpresoj që të jetë një shprehje edhe fakti që biseda s'ka qenë e mërzitshme. Unë jam shumë i mbushur, po them, me energji dhe me mendime nga çfarë dëgjova. Shpresoj që edhe ju mos jeni zbrazur të paktën nga dëshira për të vazhduar të jeni aktive dhe të merrni pjesë në këtë lloj komunikimesh. Ju uroj çdo të mirë të gjithëve. Shëndetin e radhë parë për vete dhe për familjen e për gjithë ata që ju do zemrë. Dhe punë të mbarë të gjithëve pas kalimit kësaj ditë pushimi. Faleminderit.